Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në A2 në Dita Jonë në një tjetër takim së bashku me mua Ulona Mingën. Dhe me mua Blendi Sale. Nuk e prisë kaq shpejt. Në program zonja Zotrin është nuk e prisë kaq shpejt. Është e data është 21 shkurt. Është 21 shkurt, në fakt është ditë e njëjtë, një ditë e cila është paralajmëruar që do të jetë një ditë e ngarkuar për sa i takon aspektit politik, por jo vetëm. Kështu që do të kemi mjaft zhvillime sot për cilat do të flasim dhe duam që këtë segment të emisionit tonë t'ia dedikojmë pikërisht politikës dhe zhvillimeve të pritshme që vijnë nga protesta e paralajmëruar e opozitës. Sepse gjërat janë tensionuar, siç ju e dini, pritet që të ketë një protestë pra sot në orën 10, të thritur nga Partia Demokratike, edhe pse seanca në parlament është anulluar në fakt për të shmangur një konfrontim të mundshëm, kështu që A2 do të jetë gjithë ditës në linjë të drejtë për drejtë me shumë njerëz në terren për t'ju sjellë juve të gjithë ngjarjet ashtu siç ndodhin nga të gjitha këndet. Po ju prezantojmë atëherë menjëherë me tematikat që do të trajtojmë sot, duke qëndruar siç thamë dhe kryefjala do të jetë protesta e opozitës, por po ju njohim ato. Protesta e paralajmëruar nga opozita për ditën e sotme do të ndodhë pra në orën 10 para godinës së kuvendit, ku do të ketë dhe një seancë, nuk do të ketë në fakt tani më një seancë plenare. Situata pritet që të tensionohet, ndaj dhe ne do të shkojmë në ngjarje me reporterin ton Marilyn Mulla për të folur mbi sa pritet të ndodhë sot dhe për masat e sigurisë që janë marrë nga ana e autoriteteve. Patjetër, po. Gjithashtu do të flasim për ambasadën amerikane, e cila reagoi shpejt lidhur me vendimin e opozitës për dorëzuar mandatet dhe u bëri atyre thirrje të tërhiqen nga ky vendim. Partia Demokratike dhe aleatët e saj e gjejnë kësaj vetëm përballë ndërkombëtarëve që e kanë kundërshtuar rrugën e zgjedhur prej tyre. Për të folur më shumë mbi implikimet e kësaj situate, ne do të kemi në studio analistin Ergys Mërtiri. Gjithashtu sot në program, opozita ka shprehur vendosmërinë për t'i djegur mandatet dhe për të lejuar protestën duke futur në kryq jetën parlamentare në vend. Cili do të jetë fati i opozitës shqiptare, dhe si do të ndikojë ky bojkot dhe djegje mandatesh e mundshme në kuvend mbi realitetin politik shqiptar. Për të folur mbi këto tema, sot ne do të kemi në një linjë të drejtë për drejtë edhe zotin Ermal Hasimja e gjithashtu edhe producentin ton Dorian Kodra nga A2. Pra këto janë pak a shumë edhe tematikat ose më saktë këndvështrimi që ne duam të shikojmë ditën e sotme, ku siç tham kryefjala do të jetë protesta, e pam në fakt se si vijoi dita e mbrëmshme. Ne në fakt në emision kishim përzgjedhur relativisht një tjetër skalet, por duke qenë se dita ishte e ngarkuar me zhvillime të njëpasnjëshme, patëm një anullim të seancës parlamentare apo jo nga zoti Gramozruçi era e parë që ai dilte në një konferencë për shtyp dhe pikërisht paralajmëroi këtë gjë, pra me sa duket ndoqi Këshillin e Ndërkombëtarëve për të anulluar seancën parlamentare, ndoshta për të evituar edhe një konfrontim apo jo me protestuesit. Njëra nga gjërat që vëre është që 20 shkurti i djeshëm në një farë mënyrë, sepse ishte edhe 20 shkurti si datë historike. E vërtet. E asaj që ka ndodhur në 1991. 28 vite më parë. Po, por njerëzit ishin shumë të preokupuar, si thua, me ngjarjet e këtij 20 shkurti për të kujtuar siç do duhej edhe ngjarjet e atij 20 shkurti. E vërtet është dhe nganjëherë të bën të mendosh se pikërisht ndodhin pothuajse në këto data, këto situata. E mbaj mend, po si që e mbaj mend që kemi qenë në shkollë dhe kemi qenë pushim në atë kohë për shkak të trazirave, kam përshtypjen, dhe mbaj mend njerëz që u kthyen lagje, unë kam jetuar në ato të 21 vjetori, u kthyen lagje dhe kishin sjell lajmin, dikush triste, i bëjnë autopsinë sepse monumenti kishte rënë. Ishin gjëra që ndoshta ishin të pa imagjinueshme deri në atë moment, por në fakt këto gjëra ndodhen dhe ne duam pikërisht të tërheqim vëmendjen në këtë, le të themi paralelizëm, nëse mund të ishet një paralelizëm në atë kohë protestash për të ndryshuar diktaturën, sot në protesta të tjera, pse jo për të kërkuar një tjetër të drejtë. Me sa duket na gjejnë këto data na gjejnë pak a shumë në të njëjtat pozicione, por që jemi në shkurt sigurisht, por që na ndihmon në fakt një kronikë shumë interesante përgatitur nga kolegja Elona Gjylmi, e cila bën pikërisht këto krahasime, pra 20 shkurti para 20 ditësh edhe sot. Pra le ta ndjekim të kronikë që vërtet të bën të mendosh. Për shumë vite në godinën e Komitetit Qendror u vendosën fatet e shqiptarëve. Ajo shërbeu për të bërë politik edhe pas pluralizmit, por me sa duket 28 vite nga rënja e busit të Enver Hoxhës, asgjë nuk ka ndryshuar në mënyrën e politikbërjes në Shqipëri. Konflikti ka qenë pjesë e pandare e politikës shqiptare në 3 dekadat e fundit. Momenti që hapet një procedurë e caktuar, deri jashtë paloka. Se ndryshon gjën politikën shqiptare? Duhet me pyet zotin, shoqëria shqiptare ka ecë përpara, institucionet janë standardizuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Politika shqiptare është segmenti që ka ngelur më mrapa.
instrumentat e luftës politike. Do të kemi sërish protesta 28 vite mbas rrëzimit bustit për rrëzimin e qeverisë. Ato kanë drejtën legjitime të bëjnë protesta. Protesta është demokratike. Para 28 viteve rrëzoi një qeveri. 28 viteve e rrëzoi një qeveri? Kur? Kur rrëzua busti Enver Hoxhës. Aha, po atëherë ishim gjithë bashkë. Lulzim Basha në Facebook thotë se për PD-n çdo ditë do të jetë 20 shkurt, pa shtatore, por me një pushtet për të rrëzuar. Neritan Ceka ishte themeluesi i Partisë Demokratike, ishte në shesh kur u rrëzua busti Enver Hoxhës. Të nesërmen, pas zërave për një grup shteti, turma u sul drejt bllokut të udhëheqësve për të rrëzuar institucionet. 28 vite më pas, datat përkojnë, por a ka analogji mes 1991-shit dhe 2019-s? Problemet e demokracisë zgjedhen me votë, nuk zgjedhen me dhunë. Kurse kam idenë që edhe në 21 shkurtin e kaluar, edhe në këtë rast, nisja e njerëzve drejt institucioneve nuk e zgjidh çështjen e lirisë. Një pjesë e nomenklaturës komuniste u ricikluan në politik, madje vazhdojnë ende të qëndrojnë. Po të krahasoj shifrat e implikimit të bashkëpunëtorëve të sigurimit në vitin për shembull 96 ose 2001, kur kanë qenë 2 komisionet e para verifikimit figurave, në partitë politike të asaj kohe ka 12% deri 25% njerëz me rekorde në sigurim. Kurse tashmë ne kemi bërë publike, për shembull në Parlamentin shqiptar vetëm 2% i implikuar. Edhe biologjia ka bërë vetëm, koha ka bërë vetëm, por natyrisht edhe ekzistenca e një ligji krijimi institucioni verifikues. Në 20 shkurt 1991 në këtë shesh turma rrëzoi bustin e Enver Hoxhës. 28 vite më pas, partitë politike kanë thyer syt prap tek turma për të rrëzuar qeverinë. Nëse do të kemi përsëritje të këtij skenari, mbetet për tu parë. Mbetet për tu parë në fakt vërtet, aq për dita e sotme natyrisht. Por le të t'ju themi teleshikuesve që ne duam edhe mendimin dhe opinionin tuaj për sa i takon pikërisht protestës së opozitës apo pse jo edhe djegjes së mandateve nga ana e tyre, pra deputetëve të tyre. Mendoni që kjo është, le të themi, rruga e dur për opozitën shqiptare? Duam opinionin tuaj, keni shkruar në fakt në Facebook gjatë emisionit duke qenë se ka komente vërtet, edhe do t'i lexojmë ato gjatë programit. Duam të dim, pra siç thash, opinionin tuaj, mund të na shkruani në faqen tonë në Facebook, në A2 CNN, në Instagram gjithashtu, dhe do të kemi mundësi të komunikojmë së bashku. Kjo është pyetja, pra çfarë mendoni? Është kjo rruga e duhur për djegje mandateve? Jemi pro, jemi kundër kësaj si një ide që është hedhur, e shikojmë se si do të shkojnë gjërat më tutje. Koha për të informuar. Po, koha për të informuar dhe për të marrë me siguri edhe në lidhje me këtë temë të tjera informacione. Lidhemi me Erionin, e kemi në studion e lajmeve. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blen. Nuk do ta bëjmë sot pyetjen siç zakonisht bëjmë, sepse kjo pastaj do të kompromentonte ty në rolin e, po themi, atij që thjesht përcjell lajmin tek publiku, kështu që do ta lëm shkurt sot. Shpëtova. Do të kemi mundësi gjithsesi të komunikojmë bashkë. Atëherë linja për ty na informo. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike miratoi me unanimitet djegjen e mandatit për deputetët e kësaj partie. Vendimi u përcoll me duartrokitje të forta nga anëtarët. Lideri i opozitës Lulzim Basha doli nga selia e Partisë Demokratike duke thënë se përmes këtij vendimi të paprecedent ne synojmë të çojmë deri në fund vlerat evropiane. Ne do të hapim derën që na çon drejt Evropës, tha Basha. Ajo derë do të hapet vetëm me zgjedhje të drejta dhe ftoi të gjithë në protestën e ditës së sotme. Rinia shqiptare, një orë më parë të marrë në dorë fatet e këtij vendi, sepse ajo do të jetë ora e parë europiane e Shqipërisë. Askush mos mungoj. Zonja dhe zotëri, qytetarë dhe qytetar, demokrat dhe socialist tradhtuar nga rilindja kriminale në protestën e nesërme në orën 10. Do ndalemi tek të tjera zhvillime. Këtë vit provimet e maturës shtetërore do të jenë ndryshe. Me kurrikulin e re maturantët do të kenë vetëm 4 provime, por më shumë pyetje. Testet sërish do të jenë të shkallëzuar sipas nivelit të maturantëve, ndërsa do të ketë më shumë pyetje me alternativa. Këtë vit maturantët e kanë bërë më herët zgjedhjen e lëndëve që orienton drejt shkollave të larta. Degët më të preferuara ndërkohë janë ato të shkencave sociale. 36.000 maturantë do të nënshtrojnë provimet të maturës në të gjithë vendin.
Një ditë para skatimit të afatit të aplikimeve për SPAK, drejtuesja e krimeve të rënda Donika Prela dorëzoi formularin për konkurim. Prela kaloi vettingu në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, por nuk dihet nëse komisioneri publik do ta delegojë për rihetim dosjen e saj në Komisionin e Posaçëm të apelimit. Prela drejton prej një viti prokurorinë e krimeve të rënda. Sot është afati i fundit për aplikime për të bërë pjesë e SPAK. Deri më tani kanë aplikuar 21 prokuror. Struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar do të ketë në trupën e saj 15 antar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkon që ujdia me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve të arrihet këtë vit, pasi në të kundërt destabilizohet rajoni. Ka ardhur koha për të lënë pas armiqsinë që ka prodhuar tragjedi në Kosovë, tha ai. Në një konferencë u publikua gjithashtu një raport ku vlerësohej se 30% e qytetarëve të Kosovës mbështesin korrigjimin e kufive. Megjithatë, kundër kësaj ideje, doli menjëherë lideri i lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, i cili tha se ne nuk kemi të drejtë të falim tokën e Kosovës. Rikthehet moti i keq me rreshje të dendura dëbore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një stuhiere dimrore ka prekur shtetet qendrore dhe bregun lindor, duke shkaktuar probleme të shumta. Autoritetet amerikane kanë mbyllur zyra federale dhe shkolla të shumta. Shërbimi kombëtar meteorologjik paralajmëron drejtuesit e mjeteve që të tregojnë kujdes në rrugë, ndërkohë qindra fluturime janë shtyra pa anënulluar në aeroportet kryesore në Washington, Philadelphia dhe Chicago. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendjen. Shumë faleminderit Erion për gjithçka që përsodhet tek neja, pra ku e morën vesh zotrinë dhe në fund e mbyllur me motin e keq që ka anulluar mira fluturime në Chicago, Philadelphia e tjetër kund. Ne do shikojmë pak edhe se si do të jetë moti këtu, sigurisht jo dhe aq ekstrem me çfarë paraqitet, megjithatë më mirë do të na njohë me gjithçka Tanja Porja, e cila sjell motin tani tek Dita Jonë. Përshëndetje Tanja. Mëngjes, në fakt moti i keq nuk bëj fjalë moti i keq në Shqipëri, përveç një rënje temperaturës që e presim në fundjavë dhe ditë e parë javës tjetër, megjithatë më konkretisht për të gjithë shikuesit e A2 CNN, mirëmëngjes të gjithëve. Moti sot vijon me kthjellime dhe vranësira kalimtare, më të dukshme vranësira do të jenë gjatë orëve të para të ditës, por edhe në mbrëmje dhe kryesisht në veri dhe zonat lindore, ndërkohë ulëtërsia perëndimore do të jetë gjatë gjithë ditës e dominuar nga kthjellimet. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike në orët e mëngjesit. Rënja do të vijojë lehtë me 1-2 gradë edhe në orët e mesditës, pritet që gjatë mëngjesit temperaturat janë shënuar, më të ulta janë shënuar -3, -4 në verlindje dhe -0 dhe -1 në juglindje, ndërkohë ulëtërsia perëndimore varion nga 4 në 7 gradë në orët e mëngjesit. Orët e mesditës silli maksimumin prej 15-16 gradësh kjo në ulëtërsinë perëndimore të Shqipërisë, ndërkohë në zonat malore presim një maksimum rreth 11-12 gradë në juglindje, ndërkohë deri në 13 apo 14 gradë maksimumet në zonat verilindore të Shqipërisë. Nesër presim një përkeqësim të lehtë të situatës, kryesisht vranësira dhe rreshje dhe mundësi për rreshje të izoluara në ekstremet dhe veri dhe jug. Mirë, ato detajt ne do të japim edhe në edicionet dhe gjatë ditës sotme dhe në lajme, por gjatë ditës sotme moti do të jetë kryesisht i thjeshtë në Shqipëri. Kjo është e rëndësishme dhe ky është informacioni i dur që moti do të jetë i kthjellët edhe do të jetë diell, edhe se mese janë sikur pak më ngrohtë, sot ishte disi më ngrohtë. Mua më sot me të drejtën sot më duk pak më thosë se dje, megjithatë është kishte një rënje të lehtë në mëngjes, megjithatë mezi do jetë pak a shumë njësoj. Faleminderit Tanja. Mirë, do të shkojmë tani pak edhe se si është situata në trafik në këto momente. Një hartë e Tiranës do të na siguroj disa nga detajet e rrugëve kryesore. Shikojmë se ku ka portokalli dhe të kuqe e zotrin ka edhe nga dërsim në trafik, për ndryshe, pastaj rrugët duken se kanë rritshmëri të mirë në të gjelbërtën. Shoh se rruga e Dibrës është e ngarkuar në këto momente, gjithashtu rretullimit i Shqiponjës në fundin e rrugës Dritan Hoxha ka ngarkesë, edhe disa prej segmenteve në atë rrugë, gjithashtu tek pjesa e Tiranës së Re, ndërsa shkon dhe takohet me rrugën e Kavajës, situohet tek Pallati me Shigjeta, ka pak ngadalësim atje, por edhe pak tek qyteti Studenti, pra kur vjen nga Sauku për në Tiranë, edhe tek spitali, qendra spitalore universitare Nën Tereza. Përveç kësaj, rrugët e tjera janë të lira në këtë moment në kryeqytet, dhe ngadalësimi në to është
ende minimum. Është e herët akoma 7:14 minuta, kështu që kjo shpjegon gjithçka. Natyrisht do të kemi mundësi të rishikojmë trafikun edhe pak më vonë për të qëndruar gjithmonë të informuar. Mirë, duke qenë se jemi tek informacionet, lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi Eraldin atje, i cili me siguri në mos gaboj do të na flasë edhe për Juventus i cili psoi një humbje apo jo, Eraldi, jam gabuar. Si mund të jesh sot Erald, shpirtërisht je mirë apo e ke vuajtur këtë? Shumë mirë, nuk jam nga ata tifozët që e vuajnë, po meqense ju po flisni për të ftohtin. Po. Përgjithsisht ata tifozët e Juventusit që janë tifozë të flakt, ata po përjetojnë një ngritës të vërtet, sepse ishte e papritur ajo që ka ndodhur. Më pëlqejnë, ju gazetarët e sportit i keni këto metafora, ato janë një ngritës e vërtet për sportin, për Juventusin. Mirë, linja për ty atëherë. E papritur ajo që ndodhi në Champions, sepse Juventusi pësoi një humbje të beft. 2-0 në fushën e Atletico Madridit, Bardezin cilësoheshin si favorit për të triumfuar në Champions League, por u shpërfituar në Wanda Metropolitano në një takim të ndikuar nga ndërhyrjet e sistemit VAR. Fillimisht, teknologjia i anuloi Atletico Madridit një penalti dhe më pas golin e Moratës, por pavarësisht këtyre episodeve, madrilenët shënuan me Jimenez dhe Godin duke hedhur një hap të rëndësishëm drejt çerek finaleve. Në paraqitjen larg pritshmërive të Juventusit, një prej atyre që zhgënjeu më tepër ishte Cristiano Ronaldo. Ylli portugez nuk prodhoi thuajse asgjë, madje në rastin e golit të dytë të Godinit devijoi topin që përfundoi në rrjet me shpinë. Provokimeve të shumta Ronaldo ju përgjigj duke treguar 5 gishta. Një deklaratë se ai kishte fituar i vetëm 5 Champions, ndërsa Atletico asnjë. Manchester City në anën tjetër fitoi 3-2 në një ndeshje të pabesueshme në Gelsenkirchen. Edhe këtu sistemi VAR u bë protagonist në avantazhin e miqve me Sergio Agueron, por edhe në 2 penaltite akorduara për Schalken dhe të shndruara në gol nga Bentaleb. Sikur të mos mjaftonte disavantazhi, Manchester City luajti me 10 lojtar për më tepër se 20 minuta, por nuk u dorëzua. Në fund skuadra e Guardiolës u shpërblye nga barazimi i Leroy Sané, lojtar i rritur te Schalke, dhe nga goli fitores me Sterling duke hipotekuar kualifikimin. Dhe tani mund t'i hedhim një sy të shpejt tabelës rezultateve të këtyre ndeshjeve të para në fazën e 1/8 të Champions League. Paris Saint-Germain duke se ka hipotekuar kualifikimin me fitoren 0-2 në fushën e Manchester United, ndërkohë që Borussia Dortmundit duket praktikisht jashtë turneut pas humbjes 3-0 përballë Tottenhamit. Shumë e vështirë edhe përmbysja e Juventusit, pavarësisht se Bardezin besojnë se në takimin e kthimit mund të fitojnë të paktën 2-0 për më pas të shpresuar që të kualifikohen. Kjo ishte gjithçka për sa i takon zhvillimeve sportive. Blendi dhe Ulona. Faleminderit. Shuftot për tifozët e Juve. Faleminderit Erald. Faleminderit Erald, do të lidhemi sërish së bashku në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë. Në rregull, tani është momenti për të mësuar, duke qenë data është 21 shkurt, mësojmë pak sa se cilat janë ngjarjet kryesore historike, ditëlindjet e personazheve të njohur. Na vjen këtë material të shoqëruar natyrisht jo vetëm grafikisht, por edhe me zërin e Etelina Nikollës, producentes tonë, dhe më pas do të rikthehemi në studio për t'u hedhur një vështrim edhe mediave online, kështu që vazhdoni qëndroni, mos u largoni. 1431, në selinë ushtarake të mbretit anglez në Paris, fillon një gjyq ndaj Jeanne d'Arc, një vajze fshatare në Francën mesjetare, adoleshente, analfabete, me besimin e plot se Perëndia kishte zgjedhur për t'u udhëhequr vendin në luftën për çlirimin nga Anglia. 1677, në Hag vdiq Baruch Spinoza, 45 vjeç, hebre portugez, emigrant në Holand, ndoshta filozofi i vetëm i përshtatshëm edhe për kohët moderne. 1842, John Greenough patentoi makinën qepse. 1848, Karl Marx dhe Friedrich Engels publikojnë manifestin komunist. 1878, u botua për herë të parë një numrator telefonik. Ky ishte libri me numrat e telefonit të qytetit New Haven në Connecticut. 1885, në kryeqytetin amerikan, ndërtohet monumenti Washingtonit, një obelisk prej guri, më i larti në botë, 169 metra, i cili do të hapej për publikun pas 3 vitesh. Vetë ndërtimi strukturës zgjati me ndërprerje punimesh 36 vjet. 1916, në Verdun të Francës fillon betejë më e përgjakshme e luftës së parë botërore, midis ushtrive gjermane dhe franceze. Një rivlerësim në vitin 2000 gjeti se nga 715.000 viktima,
377 ishin francez dhe 337.000 gjerman, me një mesatare prej 70.000 viktima për çdo muaj të betejës. 1925 botohet numri i parë i The New Yorker, revistë amerikane thuajse e përjafshme, me reportazhe, komente, kritika, përsijatje, letërsi, edhe pse komentet dhe reportazhet shpesh përqendrohen në jetën kulturore të New Yorkut, revista ka një audiencë të gjerë në mbar Amerikën dhe në botë. 1936, demonstrata e Bukës shpërtheu në Korçë, e cila në historinë tonë ka hyrë si një nga revoltat më të mëdha popullore. 1936, Greta Garbo, aktoria suedeze e njohur për bukurinë e saj të jashtëzakonshme dhe zërin e thellë, shfaqet për herë të parë në ekranet e kinemave amerikane në filmin Rjedha. 1937, lidhja e kombeve shpalli në nënshkrimin e marrëveshjes që ndalonte vullnetar të huaj të merrnin pjesë në luftën civile spanjolle. Gjermania, Italia dhe Bashkimi Sovjetik vazhdimisht e shkelën këtë marrëveshje. Franca her pas here, vetëm Britania i mbeti kryesisht besnike. 1953, François Crick dhe James Watson zbuluan strukturën e molekulave të ADN-s. 1965, Malcolm X u vra në Obudon Ballroom në New York City nga antarët e organizatës Kombi Islam. 2004, Itali. Në Rom themelohet Partia e Gjelbërve, organizimi i parë politik evropian i veprimtarive të mjedisit. 1962, lindi Artur Gorishti, aktor dhe regjisor shqiptar, i njohur për rolet e tij në filma të ndryshëm si Dora e ngrohtë, Parrullat, Eja, Gjoleka i Biri Abazit e të tjerë. 1987, lindi Ellen Page, aktore kanadeze. Super, gëzuar ditëlindjen dhe Artur Gorishtit, gjithashtu, dhe tani do të shkojmë pak për të parë se cilët janë disa nga titujt kryesor në mediat online në këto momente, zonë zotrinj, do t'ju përcjellim ato një nga një, duke nisur me faqen e televizionit ton a2cnn.com. Po, shikojmë a2cnn.com, ku natyrisht informohemi dhe shikojmë edhe gjithçka që pasurohet në ekranin e televizionit, dhe ja ku e kemi është pikërisht kam përshtypjen që ka nevojë për një freskim kjo faqe, sepse duhet të jetë nuk është faqja e momentit, thjesht sepse është faqja e dieshme, jo, thjesht një refresh. Thjesht një refresh. Okej, në rregull sepse pra pikërisht sepse ky është lajmi i momentit, pra liderit e opozitës tregojnë mandatet e djegura, kemi pikërisht këtë foto që publikohet në faqen e parë të A2CNN, ku është pra në rast Lulzim Basha, pra që është plotësuar, ka dalë dhe ka qarkulluar gjithashtu edhe ajo e Sali Berishës, pra tani ata nuk janë, le të themi, me kërkesën e tyre me vullnet të lirë deklarojnë që nuk janë më deputet të Kuvendit të Shqipërisë, dhe është pikërisht kjo foto që është në faqen kryesore të A2CNN, pra me sa duket gjërat po bëhen më se konkrete apo jo. Gjithashtu kemi Ruçi anulon seancën e Sejntes, vetvrasja e opozitës i bën dëm vendit. Gjithashtu policia e shtetit synohet hyrja me forcë në parlament. Do të kemi më pas një raportim nga Marilyn Mulla pikërisht për të kuptuar se si po shkon vërtet situata përpara Kuvendit. PD miratohet me unanimitet dorëzimi i mandateve, pra ky është edhe një tjetër lajm që vjen në A2CNN. Gjithashtu mund të lexoni 20 shkurt 1991 çfarë ka ndryshuar në 28 vite, është pikërisht kronika që ne ndoqëm pak më parë nga Elona Gjylmi, gjithashtu Enver Hoxha e taksa pezullimit përkohshëm për t'i dhënë një mundësi dialogut, dhe një tjetër raportim që vjen nga Julian Kasapi, policia strategji të njëjtë si me 16 shkurtin, pra flitet për masat e sigurisë që policia ka ndërmarrë përpara Kuvendit për të mbrojtur natyrisht nga një acarim mbase i situatës që mund të ndodh atje, të paktën siç ka paralajmëruar deri më tani policia e shtetit. Ecim më tej. Këto ishin pra disa nga titujt tek faqja e a2cnn.com, do të shkojmë tek e përditshmja panorama në këto momente. Këshilltarët e opozitës do të djegin mandatet, Veliaj. Çudi, kanë 2 vjet që zvinë, thot ai, për ata pra cilët përfaqësojnë opozitën në Këshillin Bashkiak këtu në kryeqytet. Ka qenë pra edhe një koment i Velis në prag të protestës së dytë të opozitës që është sot në orën 10. Deputetja e PS-s nuk e lëshojmë kryeministrin, ja për çfarë dialogojmë, ka qenë deputetja e Partisë Socialiste Milva Ekonomi, e cila ka deklaruar se ata nuk janë të gatshëm të shkojnë në një qeveri teknike, dhe kjo ka ndodhur në Kuvendin e Shqipërisë. Gjithashtu shikojmë një video tek Panorama, është ndërkohë po lidhemi edhe me Gjonin, i cili do ta kemi shumë shpejt me ne, ai do të jetë një ditë ngarkuar sot që shikoni, kështu që jemi Gjon Gjeka, zotrin korrespondenti në Shkodër, do të na tregojë se nga Shkodra janë duke ardhur njerëz në Tiranë për të bërë pjesë e
e protestës së opozitës. Pse forca e ligjit është suksesi të huajve, organet ligjzbatuese shqiptare janë nënvizuar si të paaft, thotë ky shkrim tek Panorama, dhe do të shkojmë tani tek një tjetër media, kam përshtypjen e radhës do të jetë Gazeta Shqiptare. Po, jemi tek Gazeta Shqiptare për parë dhe titut kryesor të saj. Deklarata e opozitës së bashkuar nuk ka skenare dhune. Cakaj me Han mbështetje për të kundërshtuar përpjekjet për destabilizim. Sot konferenca për shtypra, më saktë dje konferenca për shtypra do të anuloj gramozruçi seancën plenare, në fakt kjo gjë ndodhi sepse pra duhet ta zhurnuar ndoshta faqja. Skandali me tenderat në MD, pra Manjani flet pas Ministrinë e Drejtësisë, Manjani flet pas marrjes në pyetje është thirrur dje në prokurori, lista e re 750 pronarët që marrin 552 milion lek, gjithashtu Elizabeta Imeraj garon për SPAK, ja lista e plot e prokurorëve që kanë aplikuar. Pra, këto janë dhe shkrimet kryesore që vijnë pikërisht në Gazetën Shqiptare. Sepse kishte një numër prokurorësh që aplikuan për SPAK, kjo ishte një lajm, do ta kemi këtë tek Dita Jonë të trajtuar në njërin prej këtyre ditëve. Shkojmë tek reporter.al për të parë se cilat janë disa prej titujve kryesor atje në këtë moment. Forca e ligjit shqiptare apo e huaj, ky është një shkrim nga Besar Likmeta tek reporter.al, i cili ka si temë këtë. Autoritetet shqiptare kanë trumbetuar sukseset e operacionit Forca e ligjit si tregues të vendosmërisë për të luftuar krimin e organizuar. Por, një vëzhgim nga afër tregon se suksesi i këtij operacioni është i lidhur ngushtë me hetime të iniciuara ose në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar, duke nënvizuar dobësitë e organeve ligjzbatuese shqiptare. Gjithashtu tek reporter.al sot në mëngjes mund të lexoni policia thotë se opozita synon ta sulmojë kuvendin e Shqipërisë. Këto kanë qenë të dhënat paraprake, dhe gjithashtu liderët e Rumanisë do të rrezikojnë çdo gjë për të ndalur Kovesin. Janë disa nga shkrimet tek reporter.al sot në mëngjes, ne do të kalojmë tani në një tjetër media online për të parë se çfarë është kryesore atje. Po, jemi këtu me Mapon, po. Pra në faqen kryesore të Mapos, po jemi duke parë dhe natyrisht qëndron pikërisht dhe firmosja e largimit të deputetëve nga kuvendi, bashkë firmos largimi nga parlamenti s'ka kthim pas nesër në protestë, pra sot në protestë si qytetarë të lirë. Pas deputetëve do japin dorëheqjen këshilltarët bashkiak, Pampuri flet për paralizim të institucioneve. Gjithashtu mund të lexoni shtohen dyshime, dy deputetë të PD-s mund të mos lënë mandatet, janë pikërisht ata, njohim ndërkohë edhe Rudina Hajdari, pra e cila është në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ende nuk e ka konfirmuar tërheqjen e saj. A do të tërheqë që mbrapsht Dirama Betinin e vendos vetë se kuriki. Gjithashtu opozita e bashkuar reagon ashpër ndaj policisë nëse ka një skenar dhune gjendet në zyrën e Ramës. Gjithashtu na vjen mirë sepse është marrë edhe një moment nga A2 ditari, pra ku i shikoni përballë Albalishanit, djegja e mandateve Bylukbashi është instrument demokratik dhe kushtetues. Gjithashtu ambasada amerikane, protesta e nesërme s'dihet kur mbaron, ekziston mundësia për dhunë. Gjithashtu Monika Kryemadhi firmos largimin nga parlamenti, pra me sa duket edhe ajo e ka zyrtarizuar këtë gjë. Deklarata e butë ambasadës gjermane, dorëzimi mandateve, rrugë e gabuar. Pra këto janë titujt kryesorë që mund t'i gjeni ndërkohë online. Tek Panorama. Mapo. Mirë. Shkemi Java News tani, për çfarë në PD, Myslim Murrizi dhe Rudina Hajdari nuk firmosin për djegjen e mandateve. Ky është titulli i fundit tek javanews.al tani në mëngjes. Ambasada njofton amerikanët protesta opozitës ka potenciale për dhunë. Zërit e ndërkombëtarëve i shtohet edhe Berlini, dorëheqja rrugë e gabuar. Ndërkombëtarët në kundërshtim ndaj opozitës, OSBE dhe Italia, kritika të ashpra për mandatet. Gjithashtu tek javanews.al sot në mëngjes mund të lexoni deputetët e PD-s dhe emrat në listë firmosin dorëheqjet nga mandati. Gjithashtu Këshilli Kombëtar pro djegjes së mandateve Basha mban miting në PD. Këto pra, siç mund ta shikoni, janë titujt tek javanews.al tani në mëngjes, cilat janë totalisht të fokusuara në një temë të vetme. Ajo është vendimi për të lënë mandatet e opozitës dhe protesta e sotme. Edhe një tjetër vështrim tani tek Standard në këtë moment, edhe këtu natyrisht është dorëheqja nga mandati, pra e Berishës dhe Basës dhe Kryemadhit, pra nga sot jo më deputet. Pra tani më e kanë firmosur, është zyrtarizuar gjithçka, ndërkohë ecim pak më poshtë 20 shkurti 1991, rrëzimi shtatoreve dhe busteve të diktatorit. Gjithashtu rikthehemi sërish tek politika. Ish kryeministri Shqipërisë dhe lideri historik Sali Berisha nuk është më deputet pas 28 vitesh. Me dorëheqjen nga mandati i deputetit, Basha fton qytetarët në protestë në orën 10 para parlamentit. Gjithashtu sërish ngelemi në këtë temë, një parlament që rrethohet me tela me gjëmba nga frika e popullit. Pra këto dhe të tjera lajme që vijnë natyrisht nga aktualiteti sociale, por që kuptohet vendin kryesor e zë dhe tema e protestës së ditës së sotme.
Këto ishin nga faqet online të Standart. Pra shkojmë tek një tjetër media tani për të parë çfarë kemi në Kosovë me koha.net. LDK-ja ja kushtet për të bërë pjesë e qeverisë, është titulli kryesor që koha.net ka tani në mëngjes. Gjithashtu Veseli mohon qeverinë pa AAK-n brenda këtij mandati. MASHT do të shqyrtojë mundësinë e futjes së edukatës shëndetësore si lënë në shkolla. Është një tjetër titull që gjeni tek koha.net sot mëngjes. Gjithashtu Rogova, Isuf Gazhi u ftua si akuzuar, por u intervistua si dëshmitar dhe Dua Lipa fiton në Brit Awards, është një titull ndër ata të kulturës te koha.net, këto dhe shumë tjera, pra lajme të fokusuara në aktualitetin kosovar tek koha.net i gjeni gjithkohës. Mirë, besoj kalojmë tani edhe tek shtypi i huaj, apo jo? Jemi tek CNN, pra kalojmë direkt tek faqe ndërkombëtare. Atëherë, tek CNN, gratë që po riskojnë gjithçka është titulli kryesor dhe flitet për gratë cilat kanë akuzuar zyrtarët saudit sepse po përpiqeshin t'i merrnin ato peng në një aeroport në Hong Kong. Janë gratë për të cilat kanë kërkuar që të largohen nga Arabia Saudite. Gjithashtu Ronaldo dhe Juventusi në prag të një daljeje shokuese nga Champions League dhe ky është shkrimi i cili fokusohet tek humbja e beft, siç e quajti Realdi e Juventusit dje në Madrid, pra në qytetin e dikurshëm të Ronaldos që shfaqet edhe në atë foto. 70 vet janë djegur, kanë humbur jetën në një zjarr i cili ka përshkuar një ndërtesë në Dhaka. Është gjithashtu një titull kryesor tek CNN në këto momente. Mirë. Këto janë disa prej titujve kryesor pra në mediat nga vendi dhe të huaja, të cilat kishim për ju tani në mëngjes. Dhe në këto momente do të marrim një ndërprerje të shkurtër. Besoj se po do të kemi ndoshta fotot ndoshta. Okej, jemi në përpjekje në fakt sepse tham është një ditë e ngarkuar sot, jemi në pritje të lidhemi me Skype me gazetarin reporterin Gjon Gjeka, i cili në fakt na raporton se janë mbledhur rreth 1000 protestues, janë nisur nga qarku i Kuksit. Pjesëmarrja thotë Gjoni për momentin sepse mbas është ditë pune, pra nuk është ditë e shtunë. Atëherë mund të bëjmë pikërisht temën të presim që të stabilizojmë një lidhje me Skype me Gjonin. Ndërkohë unë propozoj të ndjekim ndoshta fotot e ditës, besoj nëse i kemi gati ato, i kemi gati fotot e ditës, ndjekim ndërkohë për fotot e një dite më parë, ndërkohë për të realizuar edhe lidhjen me Skype me Gjon Gjekën, por ndërkohë presim të lidhemi edhe në drejt për drejt përpara kuvendit kemi reporterin ton Mariglen Mulla. Pra duam t'ju japim pak a shumë një panoramë të plot të çka po ndodh në këtë mëngjes para proteste. Por le të ikim fotot e ditës dhe rikthehemi sërish së bashku.
Mirë, pra këto janë disa prej imazheve të sugjeruara nga agjencitë ndryshme fotografisht, disa prej më të mirave në mbar globin, do I kemi edhe më vonë për juve për kënaqësinë tuaj, por në këto momente ne do të lidhemi drejt për drejt me qytetin e Shkodrës, ku kemi edhe korrespondentin ton Gjon Gjeka, I cili do të na tregojë se si ka autobus në Shkodër, cilët janë duke u nisur drejt Tiranës me protestues për të marrë pjesë në protestën që opozita ka thirrur për sot. Gjon, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na trego pak ku je dhe çfarë është duke ndodhur pas shpinës tënde? Në këto momente unë jam në superstradën Shkodër-Lezhë, praktikisht mes dy qyteteve, aty ku policia shtetit ka ngritur një postoblok me forca të shtuara për të bërë kontrollet e çdo personi I cili është nisur drejt Tiranës për protestën e sotme. Kryesisht janë kontrolluar autobus, por edhe minibus, si dhe vetura personale të personave. Deri në këto momente nuk ka të paraqitur ndonjë problem, në fakt shifet re mjetëkurit e protestuesve, pasi është një ditë jave, një ditë pune, kryesisht, dhe çdo gjë po shkon drejt normalitetit. Pavarësisht kësaj, kryetari I Partisë Demokratike të Shkodrës, Dita Jonë, ka thënë që edhe ditën e sotme rreth 5000 persona janë nisur, do nisen drejt Tiranës. Ne gjithashtu kemi marrë informacion edhe për qarkun e Kuksit, nga ku janë nisë rreth 1000 persona, dhe atje ka padur një thurje të protestuesve. Gjithashtu më vonë do shkojmë edhe në Lezhë, të vazhdojmë edhe situatën atje se sa persona do nisen, a ka padur ndonjë problem rreth organizimit të protestës dhe gjithçka ndodh atje. Qartë. Gjon, me ato informacione që ti ke pak deri në këto momente, a ka ndonjë gjë për të shënuar? Ti the që le të themi pjesëmarrësit që janë duke ardhur drejt Tiranës edhe janë kontrolluar nga forcat e rendit. Ka patur ndonjë gjë për të shënuar? Gjithçka është e qetë? Janë qytetarë në mënyrë më se normale të mundshme që vinë të protestojnë në Tiranë? Deri në këto momente nuk kemi vënë në re ndonjë problem, ndryshe nga herë me datën 16 ku ka patur edhe debate mes protestuesve policisë për faktin se policia mbante shënimtarët e mjeteve, kontrollonte edhe për mjetet e identifikimit, kontroll mjetesh etj. Sa herë nuk ka patur debate për tillë, faktin nuk kam vënë në një gjë të tillë. Më bën përshtypje fakti I disa personazheve që në fakt kanë dalë edhe me foto apo video duke dhënuar derën e kryeministrisë. Disa nga ata që nuk janë të arrestuar, pra I kam parë edhe sot në protest, tek nisën për protest. Një personazh të tillë do e kemi pas pak, kam pas mundësinë ta intervistoj, I cili ka thënë që sa herë të njëjtën policia do drejt të njëjtën gjë, edhe sot është nisur drejt protestës me të njëjtin mendim. Shpresoj mos ketë akte dhunet, por që protestuesit janë të angazhuar dhe kanë bërë thirrje që të ketë një qendresë deri në arrestimin e qeverisë. Qartë. Shpresojmë vërtet mos ketë akte dhune pavarësisht këtyre deklaratave apo jo, Gjon. Natyrisht nëse do të ketë deri në orën 8:45 minuta që ne do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë, Gjon, nëse do të ketë momente që ti mendon që ja vlen të pasqyrohen dhe që janë të rëndësishme për teleshikuesin, linja është e hapur, ti mund na telefonosh edhe do të kemi mundësi të komunikojmë së bashku, dakor? Patjetër, ndërkohë do të nisim drejt Lezhës të shoh situatën atje. Okej, shkëlqyshëm. Faleminderit Gjon, punë të mbar. Gjon Gjeka, zonja Zotrin, korrespondenti ynë në Shkodër, do ta ndjekim ai niset prapësisht sapo ata drejt Lezhës për parë situatën atje, janë disa qytete cilat janë duke dërguar, si thua, protestues në Tiranë, njerëz që duan të marrin pjesë në protestën e opozitës sot, siç Gjoni raportoi, ta ishin nisur nga Shkodra pa ndonjë konflikt me forcat e rendit, edhe pse ka patur postobllogje për kontrolle të tyre. Deri dikush më se normale. Shumë mirë. Nga ka nisur drejt Tiranës. Po. Natyrisht ka filluar tani. Kemi një tjetër korrespondent. Kemi një tjetër korrespondent, jemi në pritje, nuk e di, kemi Mariglenin për momentin? E kemi. Shumë mirë. Atëherë në ekranin e madh. Ja ku e kemi, në rregull. Atëherë lidhemi me pikërisht jemi përpara parlamentit, para kuvendit. Mariglen, mirëmëngjes. Sapo na raportoi Gjoni që ndërkohë po vinë protestuesit drejt Tiranës, ndërkohë aty ku pritet të zhvillohet pikërisht pra protesta, si është situata? Ndjen është raportuar, ne kemi raportuar kolegët tanë që ka mbi 1200 forca policie që do të blindojnë kondimin e parlamentit, flitet për tela me gjëmba, flitet për kamera të cilësisë së lartë. Ti e shikon vetë situatën, si është konkretisht tani?
Atëherë, Ulona, ne ndodhemi pikërisht tek porta e kuvendit të Shqipërisë, pikërisht në këtë vend, ky vend nuk do të jetë më i aksesueshëm për qoftë për mediat, qoftë për qytetarët, pasi këtu në vendin ku ndodhemi aktualisht do të dislokohen forcat policore, ato 1500 forca që u përmendët, ndërsa telat me gjemba, ju ftoj që të ndjekim në pamje. Garda e Republikës ka rrethuar tashmë perimetrin e sigurisë së saj deri tek hyrja kryesore. Tashmë mbetet vetëm për të pritur në qoftë se ai tel që ende nuk është shtruar, do të shtrohet përgjatë portës kryesore për të ndaluar turmën e protestuesve apo jo. Kjo mbetet në bazë të një vendimi nga drejtuesit e Gardës së Republikës së Shqipërisë, efektivët e Gardës janë të shumtë në numër. Prej disa minutash ata kanë filluar lëvizje, kanë hyrë disa automjete, ne ndjekim dhe në pamje efektiv të shumtë, të cilët kanë vijuar punën këtu. Momentalisht situata është tepër e qetë, si duket edhe për gjatë natës ka patur përgatitje të shumta. Këtu ndodhen, unë mund të tregoj në pamje disa efektiv të forcave të komisariateve të Tiranës, siç ju ishin në pamje, ata janë të pajisur me një çantë me kontragaz. Janë efektiv të thjeshtë, komisariateve 1-2 të policisë të Tiranës, pak më tutje me ngjyrë blu ne dallojmë dhe efektivët e drejtorisë policisë të Tiranës. Pak minuta më parë mbërritën dhe forcat shqiponja, cilët janë dislokuar në përbri parlamentit, përballë qendrës tregtare të madhe këtu. Ndërkohë që ende nuk kemi shquar ndonjë efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por ata si zakonisht është bërë rutinë tashmë në protestat e mëparshme, ata qëndrojnë në oborrin e xhamisë së namazgjas këtu përbri parlamentit. Ata mendojnë që disa prej tyre janë aty, ndërkohë që pjesa tjetër ndodhet në anë të tjera të parlamentit. Duhet theksuar Blendi Aulona që momentalisht këtu janë afro 50 efektiv policie, si duket 2 orët që në ndaj nga protesta do t'i grumbullojnë edhe ata në vijim. Megjithatë, Marin Glen, kemi dëgjuar edhe nga raportimet që janë bërë në media dhe deklarata deri diku politike se godina e parlamentit është rrethuar për shkak të frikës, pra se ajo do të sulmohet. Kjo ka qenë një ndër skenaret që është përfolur se do të kishte pasur një sulm të mundshëm mbi godinën për të hyrë brenda saj. Nga rrethimi që ti arrin ndallosh atje, është bërë godina e paprekshme, e papërshkueshme nga një, po themi, grup njerëzish që do donin ndoshta ta mësynin atë? Atëherë Blendin, në qoftë se këtu do grumbullohen, të japim shembull 5000 protestues. Ata fillimisht do të grumbullohen këtu tek hyrja kryesore. Mundësia për të çarë kordonin e parë që përbëhet nga efektivët e thjeshtë të policisë Tiranës është tepër e madhe. Ai kordon mund çat qoftë edhe me 100 protestues. Më tej, kordoni i dytë përbëhet nga forcat shqiponja, ata gjithsesi mund të rezistojnë, janë të instruktuar të mos ushtrojnë dhunë, të mos përdorin armët e tyre, janë të papajisur me armët e zjarrit, ju e shikoni edhe në pamje, dhe më tej vijnë forca speciale, kordoni i tretë. Në qoftë se thyet dhe kordoni i tretë i forcave speciale dhe RNA-s, atëherë situatën dorë merr Garda. Për tej telave me gjemba është territori i Gardës së Republikës së Shqipërisë, e cila me ligj është e detyruar ta mbrojë institucionin. Garda funksionon në bazë të disa ligjeve, domethënë mes këtyre ligjeve është dhe ligji për përdorimin e armëve të zjarrit. Tani sulmi ndaj kuvendit nuk e di se çfarë parashikon. Pushtimin e kuvendit në ambientet e tij të brendshme, nuk e di nëse Garda do t'i japë urdhër për përdorimin e armëve të zjarrit, ligji e lejon gjithsesi. Por një turm për 5000 vetash, unë mendoj që me disa lëndime të lehta tek ai teli me gjemba, aty do të jetë plagosja më e madhe, pasi policët janë të instruktuar të mos qëllojnë me armë zjarri. Kjo gjë mund të realizohet. Nuk ka ndonjë vështirësi këtu. Kemi edhe precedent që ka ndodhur në të kaluar. Megjithatë, është folur Marilyn, është folur që do të ketë edhe që do të ketë edhe pothuajse edhe ditën e shtunë apo jo, do të ketë sërish gaz lotësjellës, madje janë këshilluar edhe gazetarët apo gjithkush që do të jetë aty përveç protestuesve të përdorin maskat, të cilat munguan ditën e shtunë dhe ne pam që edhe mjaft kolegët tanë le të themi patën pasoja prej kësaj, kështu që me sa duket deri diku do të jetë ky apo jo edhe plani ose reagimi i mundshëm i policisë apo jo ndaj protestuesve nëse do të ketë një dhunë të mundshme, apo jo? Po, atëherë kjo është një mas mbrojtëse e policisë, Aulona, në qoftë se policia nuk do të përdor qoftë edhe shkopinte e saj të gomës, jo me armët e zjarrit,
një mjet ajo do ta përdor, është gazi tashmë, gazi europian i quhet kështu me standarde të larta. Policia ka siguruar edhe një herë Garda e Republikës që nuk bëhet fjalë për lëndë lëmojse, është gaz lotësiell i cili përdoret edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Policia është shprehur që do ta përdorë këtë me qëllim për të larguar turmën, për të shmangur pra hyrjen e protestuesve në parlament. Ndërkohë do ta shtoja në lidhje me informacionin që u dha pak më parë Blendi Aulona në lidhje me personat me precedent penal. Pra sa e lehtë është në Shqipëri që të grumbullosh 200 persona, 300 persona, të cilët bëjnë diferencën, pra. Siç ndodhi edhe 8 vite më parë ku ambasadori amerikan foli në mënyrë eksplicite për një turm prej 200 vetash, të cilët nuk kishin lidhje fare me qindra mira protestues të tjerë. Ashtu dhe në datën 16 shkurt ne pam gjithashtu me qindra mira protestues dhe një turm prej 100 persona të cilët sulmonin vazhdimisht. Burimet pranë policisë shtetit konfirmojnë për A2 CNN se këto ditë të fundit ka patur tentativa ose më saktë përfaqësues politik mund të dyshohet se kanë kontaktuar me persona me palë të tretë që kanë lidhje me persona me precedent kriminal, të cilët dyshohet se mund të jenë paguar për të mos ndaluar sulmin ndaj parlamentit. Kjo është një gjë tashmë e lehtë dhe e verifikueshme. Përdesa policia e tha zyrtarisht ditën e djeshme. Shohim që pas shpinës tënde ka lëvizje, ndërkohë Mariglen shikoi një grup ndoshta me uniformë tepër larg për të parë, por shikoi një grup që afrohet aty. Po, është garda. Janë efektiv të gardës së Republikës Shqipërisë, të pajisur me mburojat e tyre me kontragaz. Megjithatë, Mariglen është folur për një plan të mundshëm, duke qenë se seanca e parlamentit është pezulluar. Megjithatë, të paktën mendohet që ndoshta deputetët të PD-s, edhe pse nuk ka seancë parlamentare, do tentojnë të hyjnë në oborin e parlamentit dhe që ndoshta kjo gjë mbase nuk do t'i lejohet nga forcat e policisë, duke qenë se nuk ka seancë parlamentare. Është i saktë ky informacion? Pra do t'jetë ky një tentim ndoshta për të zënë oborin e parlamentit? Nëse ti ke informacion natyrisht. Tani nuk e di me saktësi se cili është plani i deputetëve. Opozita gjithmonë ka qenë mbyllur në këtë skenar. Janë pa mandata dhe gjithmonë kanë bërë surpriza. Në ditën e protestës ata kanë preferuar që shfaqin më tepër aksionin se sa t'japin informacion rreth protestës. Informacion i tillë ka qarkulluar, edhe unë e kam dëgjuar, por duke qenë se tashmë ata janë pa mandat, Aulona nuk e di se me çfarë besimi ata do ta bëjnë gjë të tillë, duke qenë se janë të barabartë me qindra edhe mijëra qytetarë të tjerë që do t'i mbështesin. Ndonse zyrtarisht mandatet e tyre vazhdon të ekzistojë, ata me vullnet të lirë kanë hequr dorë nga ky mandat, kështu që ato me siguri kanë menduar dhe pasoja. Okej. Mirë, Mariglen, të falenderojmë, ne shpresojmë ti do të qëndrosh aty pranë për të parë se si do të zhvillohen ngjarjet edhe masat e sigurisë sot në mëngjes. Edhe ndoshta krijojmë një lidhje të dytë pak më vonë për të parë nëse ka zhvillime. Faleminderit. Faleminderit Mariglen, punë të mbarë ty dhe gazetarëve tanë. Ndërkohë ne po shpresojmë për më të mirën, me të drejtën, sepse po flisim pak edhe perimetrat e sigurisë që janë krijuar atje, po edhe mjetet që do të përdoren, natyrisht s'ka asnjë nevojë për të përdorur armë zjarri, është një godinë praktikisht e zbrazët në këto momente, nëse hyn apo nuk hyn atë, kjo nuk përbën rrezik për kërkën, kështu që s'ka edhe pse të përdoren mjetet pa nevojshme të forcës, po shpresojmë që sot mos ketë, mos dëgjojmë krismë armësh. Shpresojmë diçka nga 21 janarit pak. Natyrisht po. Mirë, lidhemi tani, qëndrojmë tek informacionet, lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi Erionin atje për të marrë të tjera informacione që vijnë nga vendi, rajoni, pse jo, edhe gjithçka tjetër që është e rëndësishme për t'u informuar. Linja për ty, Erion. Faleminderit. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi njoftoi anullimin e seancës parlamentare të ditës së sotme, një vendim ky që vjen si pasojë e protestës së planifikuar nga opozita para godinës së Kuvendit. Ruçi bëri thirrje deputetëve të opozitës që të tërhiqen nga vendimi për dorëzimin e mandateve dhe përpjekjeve për të marrë pushtetin në tavolinë pasi një veprim i tillë dëmton Shqipërinë. Që negociata të vijnë në pikpyetje nga brenda vendit është e papranueshme, tha Ruçi në një konferencë për shtyp. Një skenar i tillë i padëgjuar është kamikazllëk që hedh në erë të zotët e punës, por që na dëmton edhe neve. Ruçi vlerësoi qytetarët që protestuan qetësisht dhe kërkoi edhe një herë të mos hidhet balt mbi imazhin e Shqipërisë. Nuk do të doja kurrë realizimin e skenarit paralajmëruar nga vetë opozita, sepse jo opozit që vetë vritet politikisht, i bën vendit një dëm shumë të madh.
Ndërkohë në një njoftim të saj zyrtar, policia e shtetit shprehet se ka marrë të gjitha masat për të garantuar rendin dhe sigurinë publike, si edhe paprekshmërinë e institucioneve gjatë kohës së zhvillimit të protestës. Nga ana tjetër, policia paralajmëroi se në këtë tubim do të jenë pjesëmarrës persona me natyrë kriminale. Në njoftimin për shtyp, policia e shtetit saktëson se nga informacionet e mbledhura nga shërbimet përkatëse ka të dhëna për nxitje të dhunës dhe organizime me natyrë kriminale, mbi 1200 forca policie do të mbijedojnë godinën e parlamentit për protestë. Ish-ministri i Drejtësisë Ylli Manjani dëshmoi në prokurorinë e Tiranës në lidhje me dosjen e abuzimit me tenderat në këtë institucion në kohën kur ai ishte ministër. Manjani nuk pranoi të prononcohet mbi këtë fakt, duke deklaruar se ai prej kohësh është njeri i lirë dhe ka jetën e tij private dhe ky lajm nuk është me interes publik. Bashkë me Manjanin, si person që ka dieni mbi faktin, është edhe ish-ministri Petrit Vasili, për të cilin pritet që prokuroria të lëshojë thirrjen për ta pyetur mbi këtë hetim. Pak ditë më parë, gjykata vendosi masat e sigurisë për 11 zyrtar të Ministrisë së Drejtësisë, të marrë të pandehur pas dyshimeve për abuzim me 5 tendera të dhënë në periudhën 2016-2017. Presidenti rus Vladimir Putin kërcënoi drejt për drejt Shtetet e Bashkuara, duke thënë se mund t'i sulmojnë nëse dërgojnë raketa bërtamore në Evropë. Shefi i Kremlinit shtoi se do të vijojë puna për ndërtimin e armëve të reja. Rusia do të jetë e detyruar të krijojë dhe zhvillojë armë që mund të përdoren jo vetëm ndaj atyre territoreve që na kërcënojnë, por edhe ndaj atyre ku janë vendosur qendrat vendimarrëse që përdorin sisteme raketore që na kërcënojnë, shtoi Putin. Në Florida të Shteteve të Bashkuara është vandalizuar statuja e puthjes ikonike nga aktivistë të lëvizjes Me Too. Ngjarja ndodhi vetëm një ditë pasi personazhi që gjendej në imazhin historik ndoroi jetë. Menjëherë autoritetet pastruan statujën e ngjyrosur me bojë të kuqe me mbishkrimin Me Too. Kjo lëvizje lobon kundër abuzimit të grave në vendet e punës, ndërsa statuja është homazh ndaj fotografisë ikonike të shkrepur në sheshin Times Square gjatë celebrimit të kapitullimit të Japonisë në luftën e dytë botërore në vitin 1945. Ishte gjithçka mbi informacionet. Faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim bashkë. Faleminderit Erion. Mirë, ndërkohë që kalojmë në linjën tanjës, më lejo të të lexoj disa komente, sepse kemi hedhur një pyetje pra në Facebook se nëse teleshikuesit tanë, pra miqtë tanë janë dakord për djegjen e mandateve nga opozita, ka shumë nga ata që thonë jo, nuk është shmangje nga përgjegjësia që të ka deleguar, jo, nuk është thot, pra shmangje nga përgjegjësia që të ka deleguar populli më së shumti. Dikush tjetër thot është opsioni vetëm për të ndaluar çmendurinë e një tmari. Dikush tjetër Endrini thot nuk është rruga e dur sepse pengojnë integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Absolutisht po, thot dikush tjetër, mbase nuk është e dëshirueshme, por e vetmja rrugë pra që ka mbetur nga dhe imponuar nga maggioranca arrogante. Ka komente të ndryshme, shumica prej cilave, disa janë kundër, por kam përshtypjen që në pjesën më të madhe ishin në mbështetje të djegjes së mandateve, pra simpatizantë të opozitës. Po, le të themi një fakt që tani më është kthyer diçka që është kthyer fakt tani më, sepse faktën pam. Është kthyer në fakt sepse është vënë bojë në letër në hedhjen e asaj firmës. Po kam përshtypjen që ka gjithsesi një procedurë. Këto letra duhet të shkojnë dorëzohen diku apo edhe kjo mund të marrë dhe kohë thonë. Kështu që ende është nuk është kaq e thjeshtë. Pa vendosur, po. Mirë, koha për motin? Koha për motin lidhemi sërish me Tanjën. Po, në këtë momentin do flasim për kushtet e motit në rajon dhe në Europë, gjatë shkurtimisht t'i kujtojmë shqiptarë që sa mbasi nuk kanë dalë ende nga shtëpitë, sot dominon moti i kthjellët, freskët janë orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes, por mezitja do të jetë sërish të ngrohtë ashtu sikurse edhe një ditë më parë. Kontinenti evropian vijon të jetë në kushtet e kthjellimeve pjesa më e madhe e kontinentit evropian, përjashtim bën pjesërisht ishujt britanik, po ashtu veriu dhe verilindja e Europës, ku do të ketë vranësira dhe rreshje të pakta, kryesisht dëbore, por deri lokalisht mesatare. Presim që ky sistem e vranësira të zbresë gradualisht drejt jugut, pra duke ardhur drejt rajonit të Ballkanit, dhe të premten dhe të shtunën të ka pjesërisht edhe veriun apo zonat të izoluara të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, temperaturat vijojnë të jenë të larta në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, edhe rajoni i Ballkanit është ende në temperatura të larta, ndërkohë gradualisht një masë e ftohtë ajrore nga rrethti polar do zbresë ka hyrë në verilindjet e Europës, gradualisht do zbresë drejt qendrës dhe në fundjavë do të prek edhe Europën juglindore, duke zbritur deri poshtë në brigjet e Greqisë. Kjo ishte e gjitha çfarë kishim përgatitur në lidhje me kushtet e motit për ditën e sotme në rajon dhe Europë.
Rikujtojmë që moti në Shqipëri do të jetë i kthjellët gjatë gjithë ditës së sotme. Shumë mirë, ky është lajm i mirë, si gjithmonë. Po na pëlqen tani këto kohë të fundit se na janë vetëm lajme të mira, do jetë kohë moti mirë me diell, edhe po shijojmë deri të shtunën kur të ulen godat temperatura të vëmë sërish kapuç edhe shall edhe dorashka. Nga shtuna të bëni gati. 3-4 ditë janë vetëm. Po mirë. 3-4 ditë i duron njeriu. Mirë. Bëjmë si bëjmë, natë boll të ketë diell. Le të shikojmë nëse situata në trafik tani është e disponueshme apo jo për një moment. Do të shkojmë pak më vonë sepse është ende herët besoj, kështu që presim edhe pak minuta për të parë edhe se si do të evoluojë situata. E diun që ti je shoferi i apasionuar. Bëjmë tani është koha. Tani është. Mirë. Po mirë, hajde, dakord. E shikojmë pra. Sepse njerëzit bëjnë gati tani dhe duan bëjnë planet e tyre për të nisur në rrugët e ndryshme të qytetit Zonjë Zotrin. Ja se si shfaqet Tirana në këto momente, kuqja natyrisht është për të gjitha ata që arrin ta shohin shenjë ngadalësimit në rrugët. Shohim për shembull se rruga e Kombinatit pas kalimit të kryqëzimit me pallatin e Çigjet aty është e rënduar, sidomos në krahun që vjen drejt Tiranës. Rruga Teodor Keko, pra Unazare, ka ngarkesë, Dritan Hoxha, rruga e Laprakës gjithashtu. Në rrugët e brendshme të Tiranës, Unaza shihet se ka ngarkesë, sidomos pasi kalon bulevardin drejt Miljes, pjesa e rrugës Elbasanit pra, ngarkesë e cila pastaj përkthehet edhe në ngarkesë në vetë rrugën e Elbasanit, Pazari i Ri i ngarkuar, dhe të gjithë rrugët, siç është qendra spitalore universitare Nën Tereza, pra rruga Kinostudios e Porcelanit, Dali Demi, kanë ngarkesë tani në mëngjes. Shihet se njerëzit do duhet që të shmangin disa prej këtyre nëse do të mundin. Jo, po mendoja ndoshta ka të bëjë edhe fakti i protestës që do të zhbllokohen mjaft segmente rrugore. Edhe kjo do të ndikojë trafikun me siguri. Do të ndikojë besoj trafikun. Në rregull, mirë, atëherë tani kalojmë sërish në studion e lajmeve. Kemi Eraldin aty për të na dhënë tjera informacione nga fusha e sportit. Erald. Ju përshëndes përsëri. Linja për ty atëherë. Paralel me ndeshjet e Championsit është luajtur edhe një prej sfidave të 1/16 në Europa League. Lazio i jep lamtumirën aktiviteteve ndërkombëtare. Pas humbjes 1-0 në shtëpi, italianët u mposhtën 2-0 në fushën e Sevillas. Ndeshja ishte e hapur deri në 15 minutat e fundit, me andaluzët që festuan pas golave të Ben Yedder dhe Sarabias. Skuadrat e mbyllën takimin me 10 lojtar pas kartonëve të kuq të Vazquez dhe Marusic. Me këtë eliminim, Lazio vendosi një rekord negativ pasi pësoi humbjen e 4 me radhë në Kupat e Europës. Pas Sevillas dhe Lazios, sot në fushë do të zbresin edhe skuadrat e tjera të angazhuara në këtë fazë të Europa League. Me sfidave për të veçuar janë padyshim ato ku Arsenali dhe Zeniti do të provojnë të përmbysin humbjet 1-0 të ndeshjeve të para përballë Bate Borisov dhe Fenerbahçe, ndërsa skuadra si Valencia, Napoli, Inter apo Chelsea kanë avantazhin e fitoreve në ndeshjet e para. Nuk ka surpriza në Ligue 1 franceze, aty ku Paris Saint-Germain është një skuadrë parival, kryeqytetasit fituan 5-1 përballë Montpellier. Protagonisti i mbrëmjes ishte sërish Kylian Mbappé, i cili u kënaq vetëm me një gol, por mori pjesë në aksionin e një tjetër rjete. Pas ndeshjes së prapambetur të javës së 17, parizianët ngjiten në kotën e 65 pikëve dhe e rrisin me 15 pikë distancën nga ndjekësit e Lilës, ndërsa kanë edhe një tjetër ndeshje për të rikuperuar. Pas Luka Modric, ëndra e Interit tashmë është një tjetër kroat, Ivan Rakitic. Lojtari nuk është i kënaqur te Barcelona rreth strategjive të klubit për të ardhmen. Drejtuesit e Interit, Marota dhe Auzilio, udhëtuan drejt Spanjës ku nisën kontaktet me homologët katalanas. Zikaltrit ofrojnë 35 milionë euro, ndërsa Penges përbën klauzola me vlerë 125 milionë euro për prishjen e kontratës. Interi është gati t'i ofrojë mesfushorit kontratë 4 vjeçare me rrog 6 milionë euro në sezon. Kaq edhe për këtë hapësirë të dytë të sportit, Blendi dhe Aulona, linja për ju sërish. Shumë faleminderit Erald për gjithë informacionin e ofruar. Zonjë Zotrin, ne do t'ju lëm tani me kalendarin historik të datës 21 shkurt ndër vite. Të janë disa prej ngjarjeve pra kryesore që kanë ndodhur në këtë datë, le do t'i ndjekim një pas një në këtë kalendar që më pëlqen në mënyrën se si prezantohet. Ndërkohë pastaj do të ritakohemi sërish së bashku, do të flasim, do të rikthehemi temës së protestës, do të hedhim një vështrim edhe në rrjetet sociale, presim të ftuar të tjerë që të na vinë për të komentuar, kështu që do të kemi mjaft informacione për të dhënë, mos u largoni. 1431, në selinë ushtarake të mbretërit anglez në Paris, fillon një gjyq ndaj Jeanne d'Arc, një vajzë fshatare në Francën mesjetare, adoleshente, analfabete,
me besimin e plot se Perëndia kishte zgjedhur për t'u udhëhequr vendin në luftën për çlirimin nga Anglia. 1677, në Hag vdiq Baruch Spinoza, 45 vjeç, hebre portugez, emigrant në Holand, ndoshta filozofi i vetëm i përshtatshëm edhe për kohët moderne. 1842, John Greenough patentoi makinën qepse. 1848, Karl Marx dhe Friedrich Engels publikojnë manifestin komunist. 1878, u botua për herë të parë një numrator telefonik. Ky ishte libri me numrat e telefonit të qytetit New Haven në Connecticut. 1885, në kryeqytetin amerikan, ndërtohet monumenti i Washingtonit, një obelisk prej guri, më i larti në botë, 169 metra, i cili do të hapej për publikun pas 3 vitesh. Vetë ndërtimi i strukturës zgjati me ndërprerje punimesh 36 vjet. 1916, në Verdun të Francës fillon betejë më e përgjakshme e luftës së parë botërore midis ushtrive gjermane dhe franceze. Një rivlerësim në vitin 2000 gjeti se nga 715.000 viktima, 377 ishin francez dhe 337.000 gjerman, me një mesatare prej 70.000 viktima për çdo muaj të betejës. 1925, botohet numri i parë i The New Yorker, revistë amerikane thuajse e përjafshme, me reportazhe, komente, kritika, përsijatje, letërsi, edhe pse komente dhe reportazhet shpesh përqendrohen në jetën kulturore të New Yorkut, revista ka një audiencë të gjerë në mbar Amerikën dhe në botë. 1936, demonstrata e Bukës shpërtheu në Korçë, e cila në historinë tonë ka hyrë si një nga revoltat më të mëdha popullore. 1936, Greta Garbo, aktoria suedeze e njohur për bukurinë e saj të jashtëzakonshme dhe zërin e thellë, shfaqet për herë të parë në ekranet e kinemave amerikane në filmin Rrjedha. 1937, lidhja e kombeve shpalli në shkrimin e marrëveshjes që ndalonte vullnetar të huaj të merrnin pjesë në luftën civile spanjolle. Gjermania, Italia dhe Bashkimi Sovjetik vazhdimisht e shkelën këtë marrëveshje. Franca her pas here, vetëm Britania i mbeti kryesisht besnike. 1953, François Crick dhe James Watson zbuluan strukturën e molekulave të ADN-s. 1965, Malcolm X u vra në Obudon Ballroom në New York City nga antarët e organizatës Kombi Islam. 2004, Itali. Në Rom themelohet Partia e të Gjelbërve, organizimi i parë politik evropian i veprimtarive të mjedisit. 1962, lindi Artur Gorishti, aktor dhe regjisor shqiptar, i njohur për rolet e tij në filma të ndryshëm si Dora e ngrohtë, Parrullat, Eja, Gjoleka i Biri Avazit e të tjerë. 1987, lindi Ellen Page, aktore kanadeze. Jemi sërish së bashku për të qëndruar në temën e ditës së sotme, flasim për protestën, flasim për opozitën, për aksionin e saj opozitar, për gjithçka që po ndodh, duket të paktën dita e djeshme ka qenë ngjeshur me mjaft lajme, me mjaft le të themi veprim, aksion politik natyrisht, dhe për të diskutuar për atë që pritet për orën 10 është paralajmëruar protesta e opozitës përpara kuvendit, kemi Dorian Kodrën, producentin e CNN. Sa mund të parashikohet tani më, apo janë hapur kartat dhe tash duket sikur gjërat janë pak më të lexueshme të paktën për veprimet e opozitës në këtë rast për protestën? Unë mendoj që opozita nuk ka më pse të tërhiqet, nuk ka më asnjë arsye pse të tërhiqet nga presioni i madh që bëri në 16 shkurt, nga ajo lloj proteste. Ajo ka shtuar presionin duke dorëzuar mandatet. Firmat që janë hedhur dje nga deputetët e Partisë Demokratike dhe nga ato të LSI-s tregojnë se tashmë loja ka ndryshuar krejtësisht. PD-ja dhe LSI-ja janë gati të dalin nga parlamenti, të dalin në rrugë dhe bashkë me to edhe qytetarët. E pam në 16 shkurt se çfarë mund të bëj opozita kur del në rrugë. Deri dje flitej që opozita ka mandatet e deputetëve, le të shkojnë në institucione, të bëj politik atje ku duhet të bëj për atë që është votuar, për atë që ka fituar mandatet nga populli, ndërsa sot këtë nuk mund të themi më.
me dorëzimin e mandateve që kanë bërë deputetët e Partisë Demokratike dhe të LSI-s e kanë dalë krejtësisht jashtë logjikës politike, po themi. Dhe tashmë janë në rrugë. Është thjesht parashikoj, nuk ishte nevojshme që policia dje të fliste për elemente të inkriminuar, për njerëz të inkriminuar që do të marrin pjesë në protestën e opozitës. Sot, për mendimin tim, opozita është në rrugë përballë një parlamenti tek i cili nuk bën pjesë dhe si i tillë i ka dhënë të drejtën vetes edhe për ta sulmuar atë, për të bërë njëjtën gjë që bëri me kryeministin. Po mirë, është një godinë e zbrazët, le të themi se sulmoi atë godinë, le të themi edhe se mori atë godinë, pastaj ka dy gjëra, ose do të qëndrojnë brenda aty, ose do ta shkatrojnë, ose domethënë se çfarë ndodh zakonisht ne pam përdoret zjarr, po pyetja ime është ti përmendë fjalën jashtë logjikës politike të kësaj. Dhe kjo ka qenë edhe një reagim që është bërë edhe nga ndërkombëtarët që duhet të kthenin në kuvende etj. Megjithatë, shumë kush e shikon këtë edhe si një veprim, po e themi, të zgjuar apo të beftë dhe të papritur, e cila ka zënë ngushtë majorancën. Pse është ngushtë majoranca në këtë rast? Sepse po mundohet, po mundohet që majoranca po mundohet të tregohet sa e qetë, okay, këta do të djegin veten, është vetvrasje, po ne s'na gjen gjë. Në fakt, opozitës gjithmonë i është sugjeruar kryesisht nga analistë të ndryshëm që nëse vërtet kërkon ta luftojë, nëse vërtet kërkon ta zbulojë, ta nxjerrë Edi Ramën ashtu siç është, pra ashtu siç ajo pretendon se është, një autokrat, në krye të një regjimi autokratik, atëherë duhet të dalë nga, të mos bëhet fasadë e tij, duhet të dalë nga parlamenti, duhet të dorëzojë mandatet. Por Bash asnjëherë nuk ka marrë këtë vendim. Kjo ka shumë arsye, ndoshta nuk ka qenë momenti, ndoshta e gjeti më të lehtë marrëveshjen e 17 majit etj. Në momentin tashmë që e ka bërë, për mendimin tim, kjo është një rrugë që më e vështirë, është rruga më e vështirë që mund të zgjidhte opozita, por në të njëjtën kohë është rruga e dur për t'ju përgjigjur të gjithë retorikës së saj. Nëse vërtet Edi Rama është ai që Lulzim Basha e përshkruan dhe Monika Kryemadhi dhe Sali Berisha e përshkruan, atëherë kjo opozitë nuk mund të qëndronte më në parlament dhe të bënte fasadën e tij. Reagimet e para të zotit Rama kanë qenë që opozita po luan bllofin. Në mbledhjen e grupit parlamentar, ai ka thënë që opozita po luan bllofin, ata nuk do të gjejnë konsensus, duke pretenduar se LSI-ja nuk do të pranonte këtë. Dhe zoti Rama e ka thënë këtë publikisht. Mendon se kjo ka patur një ndikim në opozita, do të thënë publikisht që ata po bëjnë bllop, se këtë mund ta thuash edhe privatisht që ata po bëjnë bllop. Por në fakt ai e tha bllop si një sfidë e dytë për ambientin që ata se kanë megjithmonë. Jemi sërish tek e njëjta formulë, arroganca e pushtetit që kthehet si bumerang e tij. Edhe në këtë rast, nëse zoti Rama do të kishte qenë më i përulur, po themi, më i sjellshëm me opozitën në parlament, më pak sulmues ndaj saj, etj. Ndoshta edhe ne nuk do të na dukej sikur kjo opozitë është shkatrimtare, është e dhunshme etj. Por kur shohim zotin Rama që gjatë gjithë kohës e sulmon, e tall, e përqesh nga forma nga më të ndryshmet, e provokon këtë opozitë, atëherë edhe vetë qytetarët thonë, po këto çfarë po bëjnë, po këto pse nuk përgjigjen. Dhe kjo përgjigje, për mendimin tim, është përgjigje arrogancës pushtetit dhe reagimet e Ramës janë pjesë e një sjellje arrogante në vazhdimsi të tij ndaj opozitës. Në fakt opozita hyri për paktën në protestën nga pamjet që po shikojmë të 16 shkurtit pra ditës së shtunë, hyri me atë, le të themi, motivacionin që ose Rama do të largohet ose ne do të largohemi. Pam protestën e 16 shkurtit, përjetuam gjithë ato që ndodhen, presim protestën e sotme, më tepër gjasat janë që Rama mos të largohet dhe mos të hapi dorëheqjen apo jo. Loja nuk ka mbaruar akoma. Ti mendon që si e parashikon për tek kësaj proteste të sotme? Është shumë e vështirë të parashikohet për mendimin tim. Kryeministri Rama ka marrë një mandat i vetëm në 25 qershor. Ai me një fushat spektakolare arriti të marrë 74 mandate.
Mori pastaj edhe mandatet e PD-s, të 3 mandatet. Ka edhe mandatin e Tom Doshit, ka 78 mandate dhe të gjitha këto për mendimin tim i ka fituar fal një fushate spektakolare. Por në anën tjetër, përgjimet e dosjes 339 të grupit Shiakut, të Vangjush Dakos, kanë nxjerrë që votat janë blerë në Durrës, në Dibër dhe në Lezhë. Të paktën 3. Këto janë çfarë dihet nga ato pjesë të zbardhura të dosjes. Dhe në këto përgjime opozita bazohet për të kërkuar largimin e Ramës. Tani kjo është një lojë nervash për momentin. Megjithatë, se kë do të mbështes faktorin ndërkombëtar, se kush do ta shtojë më tepër presionin, duket që opozita ka çuar në maksimum me këtë që ka bërë. Edhe vetë zoti Rama, nuk e di, unë pash zotin Tauland Balla në opinion para pak ditësh, pam zotin Ruçi, që doli në konferencë për shtyp. Ata nuk janë më arrogant. Ato e duan opozitën në parlament. Nuk janë më aq të kënaqur që opozita po largohet nga parlamenti, nuk është normale. Ka ndryshuar çere atyre, pra nëse mund të shprehemi kështu. Nuk kam arrogancë tek pushtetarët e Partisë Socialiste. Po mirë, Dori, për ta ngarë edhe pak të gjën, sepse faktori ndërkombëtar është shprehur përgjithsisht kundra djegjes mandateve. Ambasada amerikane ka bërë një deklaratë vështirësisht të interpretueshme. U desh që të citoj Lincolni nga varri për të bërë ca replika me këtë. Megjithatë, pyetja është, po precedenti i mundshëm që do të vendoste kjo, sepse këto janë zgjedhje që amerikanët i kanë njohur, ose BE-ja i ka njohur, opozita i ka njohur sepse ka qenë në kuvend gjithë këtë kohë, dhe papritmas, dhe jam dakord, diçka ka ndryshuar. Dosja 339 fakton që po ka patur blerje të votave dhe Dakoja është njeriu i Ramës në qytetin e dytë më të rëndësishëm të Shqipërisë, në Durrës, dhe ka qenë një telefonat larg bandave, dhe kjo është diçka që ka ndryshuar midis atëherë dhe tani. Por mund të ishte ky një precedent që minoranca vendos të djeg mandatet kur dojë dhe loja fillon nga fillimi? Absolutisht, ky është një precedent shumë i rrezikshëm për mendimin tim, sepse nesër mund të fitojë Partia Demokratike zgjedhjet dhe pas 2 vitesh Partia Socialiste të gjejë në një fshat apo qytet që votat janë blerë apo vjedhur dhe të bëjë të njëjtën gjë, djeg mandatet e tjera, të krijojë kaos, të krijojë një cikël krizash e tjera. Por nga ana tjetër, ju më cituat reagimin e ambasadës amerikane, unë ju citoj reagimin e ambasadës franceze për Shqipërinë. Ruani qetësinë, të mos ketë dhunë në protesta etj etj. Ishte qesharake. Në Francë, tashmë prej muajsh, ne e dimë çfarë po ndodh. Atëherë, në botën ku jetojmë sot, a mund na mësojnë ne më tuajt se çfarë është e mirë apo e keqe për ne? Për mendimin tim, zëri i faktorit ndërkombëtar është zhvlerësuar me kalimin e viteve. Ne tashmë i shohim vetë çfarë po ndodh në Francë, çfarë ndodh në Angli, në Amerikë etj etj. E dim vetë çfarë është e mirë apo çfarë është e keqe. Nëse qeveria jonë do të ishte nuk do duhet protestonim kundër qeverisë tonë, atëherë Bashkimi Evropian le të na pranojnë Bashkimin Evropian, pse nuk na pranon? Sepse vendi ku jetojmë për shkak të qeverisë, po thua, ose të qeverisjes. Keq qeveriset. Kjo është vërtet. Për këtë arsye. Në fakt jam kurioze sepse le të themi faktori ndërkombëtar e dha mendimin e sidomos për djegjen e mandateve apo jo. Patëm pastaj dhe mbledhjen e Këshillit Kombëtar ku aty u vendosën në mënyrë unanime që të digjen mandatet. Pam sot në shtyp të paktën atë firmosjen e aktit qoftë nga Lulzim Basha apo dhe nga Sali Berisha. Mendojnë që ndoshta pikërisht ai, nëse mund të themi, qendrim i prerë që mbajti sidomos ambasada amerikane për të mos ndjekur mandatet, mund të ndikojë ndoshta tek të tjerë deputetë të Partisë Demokratike që mund të vë paksa në dyshim këtë akt që u kërkua nga Lulzim Basha? Ka ndodhur diçka e tillë para votimit të reformës në drejtësi, në zbë gabim. U thirrën disa deputetë nga Donald Lu, u ftuan, disave u tha që u bë presion etj etj. Megjithatë, për mendimin tim, nëse 5 apo 10 deputet nga PD-ja apo LSI-ja do të shkëputeshin, nuk do të pranonin, dorëzonin mandatet, kjo nuk do të ndryshonte asgjë vendimit që është marrë. Vendimi është politik, për mendimin tim është shumë guximshëm, sepse mund të kthehet në bumerang për Partinë Demokratike. Cili mund të ishte një skenari rrezikshëm për PD-n? Skenari bumerang. Një skenar tillë mund të ishte fakti që po Rama të pranojë zgjedhjet parakohshme dhe PD-ja
të jetë prapë në opozit, tumbas prapë me kaq pak deputetë etj dhe duke mos pasur deputetët e saj në Atëherë unë kam një ide, i djegim sërish. Po, normal. Që do të ishte presidenti i pakesh pra në këtë. Prandaj quhet i rrezikshëm president. Edhe pse mua më shkruanin pak më parë, më thoshin që edhe letrat që janë firmosur janë letra në rastin e rëndësisë me kokën e logon e partisë apo ato të PD-s, por nuk janë letra zyrtare, po themi të Kuvendit të Shqipërisë dhe format se si ti realisht e dorëzon një mandat. Kështu që ka firma mbi letër, por nuk dim nëse janë letrat e duhura apo do duhet që të rifirmosen ca dokumenta më shkresor, po që është procedurale, besoj janë sepse mund të jetë kjo gjë që kemi firmuar sigurisht, po s'na i pranuan këto letra, kështu që ndoshta mund flasim edhe për kohën që po jeve të Ramës të reflektoj. Ose sepse faktori ndërkombëtar vërtet ka bërë disa deklarata të forta kundër opozitës, por në anën tjetër vazhdon presionin mendoj unë edhe ndaj zotit Ramës. Të shikojmë vërtet se çfarë do të ndodhi, pra jemi gjithmonë në pritje, dihet që protesta fillon në orën 10. Unë do t'i kërkoj Argjis nëse është mundur gjatë këtyre minutave që jemi për të lidhur sërish me Marin Glenin, mbase atje situata mund të ketë evoluar disi. Dakord, jemi në pritje të lidhemi me Marin Glenin. Ndërkohë, Dori, është gjithashtu nga policia e shtetit ka patur deklarata për sa kon protestës së sotme. Është folur dhe edhe në 16 shkurt në fakt që do të ketë bëni kujdes sepse do të ketë element të rrezikshëm të dhunshëm apo jo. Aktor të tretë u tha. Si e shikon këtë ndoshta si një lloj, si thua, një lloj paragjykimi që mund t'i bëjë asaj çfarë mund të ndodhi që pastaj të thuhet janë ju po lajmëruam sepse kishte element të dhunshëm. Gjithmonë policia është përdorur në këtë rast nga qeveria, edhe gjatë kohës Partisë Demokratike, para se të zhvilloheshin protestat e Partisë Socialiste, policia dilte me deklarata të tipit intimiduese ndaj qytetarëve që trinin larg, sepse elementë inkriminuar mund të bëheshin pjesë e tyre, do të kishte dhunë etj. Për mendimin tim kjo është pjesë e politizimit e përdorjes policisë së shtetit, një gjë e rëndomtë në Shqipëri, në fundit një arsye më shumë për të protestuar. Pra ti shikon si një mënyrë për të dekurajuar protestuesit për të marrë pjesë. Asgjë më shumë. Dhe në këtë rast pra i bie që policia të instrumentalizohet në funksion të këtij qëllimi, pra për të dekurajuar. Asgjë më shumë se kaq. Në rregull, mirë, jo, doja ta kishim fakt Marin Glenin nëse thjesht një po bëhet gati në rregull. Ta mbajmë edhe pak, sepse duhet ta flasim Marin Glenin. Ta presim një moment, kemi disa pyetje tjera që mund t'ia drejtojmë Dorit lidhur me sa është duke ndodhur këtu. Pra, ky është një skenar që çfarë mendojmë se mund të ndodhë sot, Dori? Kur shkon ora 16. Shkoi ora 16 ditën e shtunë dhe zoti Basha tha takoj me Tenten në orën 10. Shkon ora 16 sot. Çfarë mendon se do të duke ndodhur në atë moment? Unë mendoj se Partia Demokratike, mbështetësin e Partisë Demokratike do të kryejnë detyrën sot në Fonza. Do ta sulmojnë parlamentin, do të thyejnë çfarë të mundin, do godasin çfarë, do ta shprehin atë mllefin që kanë ndaj qeverisë në këtë formë. Dhe në fund ditës do të njoftohen për një protestë tjetër. Për mendimin tim interesante do jetë nëse Rama sot do të organizojë një antimiting tjetër apo jo. Rama do të jetë në Turqi, duket. Jo. Nuk kanë të paktën, me sa dim, në një plan për një antimiting, po e dim që zoti Rama është në një tur, sepse herë është në Puk, herë është në Vlorë, herë është në është në do të jetë në Turqi, mos gaboj. Vetëm që se bën aty në një antimiting, po. Nuk besoj. Në Twitter maksimumi mund të reagoj, por gjua që do të përdori dhe Rama pas aktit, pas vendimit, le të themi, që është marrë për dorëzuar mandatet, është për të vënë re, është për të ndjekur me kujdes. Sepse vërtet në protestën e 16 shkurt ai organizoi antimiting në Vlorë dhe foli, ato vazhdojnë avazin etj, foli me përçmim për protestën e opozitës. Edhe në ditët në vazhdim sërish tha ato luajnë bllofin etj, ironizoi. Në këtë rast pritet për të parë nëse Rama do të reflektojë disi që të mos ta çojë vendin drejt një kaosi politik. Po ti po pret një ndryshim toni ndoshta, shikojmë nëse do të kenë një ndryshim toni nga kryeministri. Besoj se po vendimi i PD-s është aq ekstrem saqë Ramës i mbetet detyra që të reflektojë dhe Rama gjithmonë ka treguar që në momente të tilla nuk është njëri që përballet si Berisha që del përballë kundërshtarit deri në eliminimin e tij përfundimtar. Kurse Rama është më reflekton. Mirë,
Kemi dhe Marglenin, në këto momente të lidhemi pak me Marglenin që ndodhet përpara Kuvendit të Shqipërisë. Po ndodhet përpara Kuvendit për të parë se si natyrisht është ende herët mbase për të grumbulluar protestuesit, por për të parë dhe masat e sigurisë të cilat është folur që janë masa me të vërtet mjaft të forta. Marglen, po të kemi, ndërkohë shikojmë edhe live, po që vinë nga Kuvendi i Shqipërisë në këto momente për sheqi përpara. Po shohim automjetet e policisë shtetit duke dalë tashmë nga Kuvendi i Shqipërisë. Ndërkohë që automjeti parkuar këtu është i forcave shqiponja, disa efektiv sapo zbarkuan aty për të bashkuar kordoneve të sigurisë, ndërkohë që në pamjen e arrim të shuajmë dhe derën e xhamisë së Namazgjas, ku ndodhen momentalisht disa efektiv të Gardës së Republikës. Në brendësi të saj tashmë janë dislokuar efektivët e ndërhyrjes së shpejtë. Ndërkohë këtu në oborrin e parlamentit ndodhen dhe disa përfaqësi të mediave të huaja, cilat janë duke realizuar kronika të ndryshme, pra gazetarë dhe policë. Kjo është panorama e përballë parlamentit, ndërkohë që rruga përballë parlamentit është bllokuar tërësisht, qarkullimi i automjeteve është i pamundur. Luftoj që ndjekim edhe pamjet të tjera të efektive të policisë, kryesisht komisariateve, cilët kanë formuar dhe kordonin e sigurisë, më tej tutje duke dhe efektiv dhe shqiponjave, ata me të kuqe, aulona, në qoftë se arrin të shuan edhe në pamje. Do vënë në sfond, po më tutje. Ata janë dislokuar në hyrjen tjetër të parlamentit, pra në derën e dytë të saj. Momentalisht pothuajse janë grumbulluar gjithë efektivët e policisë, pothuajse 1000 forca policore ndodhen tashmë këtu. Nga ana tjetër doja që mendimin e operatorit ton ne të arrim të shquanim në pamje dhe fonin e Partisë Demokratike, e cila ka filluar tashmë që të instalohet këtu. Për të herë do të ketë një fonin ndryshe nga të shtunën kur nuk ishte një sistem zëri. Tani do të ketë që do të ketë edhe fjalime, do të ketë edhe njerëz që do të flasin. Përderisa fonia është duke instaluar tashmë, nuk besoj se do jetë një koncert muzikor, besoj se do jenë përfaqësues e Partisë Demokratike do të mbaj fjalën e rastit këtu. Policia edhe njerë ka bërë thirrje gjithë personave të cilët do të marrin pjesë në këtë protest, që të ruajnë qetësinë, pasi ajo nuk do të përdorë asnjë mjet dhune, ndërkohë që ju lutet dhe protestuesve që edhe ata të mos sulmojnë uniformat e policisë. Megjithatë, në mos gaboj Mariglen, forcat e policisë janë të pajisur edhe me maskat ndaj gazit në lotësielës, kontragaz, pra me sa duke do të jetë pak a shumë, me sa po kuptojmë, do të jetë e vetmja armë në thonjza që do të ketë policia në dorë, si edhe ditën e shtunë apo jo. Po, Lona. Ne tani mund të arrim të shuajmë 2 efektive policie me ato kontragazet që ju sapo përmendët. Pra, pothuajse gjithë efektivët e policisë i kanë disa. Tani po vjen dhe një zjarr fikse, e cila do të dislokohet këtu për çdo rast rrezik. Ajo do të përdoret kryesisht për të hedhur ujin, nëse do ketë, pra siç do të 16 shkurt, nëse do të ketë sulm të theksuar në ambientet e brendshme të parlamentit. Edhe zjarr fikse do të kundërpërgjigjet me ujë për të shpërndarë turmën. Mariglen, disa nga masat a ke arritur të flasësh që mos ndryhy Renea dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Do të pyesja me si ke parë situatën, vetë forcat e rendit, me aq sa ke mundur të shquash apo ndoshta nëse ke folur me ndonjë prej tyre. Si janë ata? Janë ata të qetë, janë ata duke u bërë gati, duke si po e përjetojnë ata se normalisht do të jenë në vijën e parë dhe ata janë sigurisht njerëz në radh parë edhe do të dimë edhe se si do shkojë për ta. Asë që nuk diskutohet fare kjo blendi, forcat e policisë së shtetit e ruajnë gjaftësinë në çfarëdo lloj mënyre, ata janë të instruktuar, para pak minutash ata bën dhe instruktazhin nga shefat e tyre, ata janë të instruktuar për çfarëdo lloj rasti, përderisa ata kanë marrë urdhra që të mos përdoren qoftë edhe shkopit e gomës dhe jo më armët e zjarrit. Kjo do të thotë që ata mund ta përballojnë me anë të mburojave ose mjeteve të tjera, mund ta përballojnë një turm pa përdorur dhunë, nuk është se ka ndonjë shqetësim për tyre. Ata thjesht janë dislokuar këtu në pritje të zbatimit të urdhrave. Mirë Mariglen, vërtet falenderojmë për këtë panoramim që na bëre të situatës, e pam pak a shumë se si po funksionon atje deri në pritje të protestuesve. Faleminderit për punën që bën. Natyrisht do të jetë një ditë e lodhshme jo vetëm për ty, por për tërë kolegët, gazetarët, reporterët, operatorët, mbi të gjitha që bën një punë vërtet shumë profesionale këtu në A2 CNN dhe ju urojmë vërtet një punë të mbar ditën e sotme. Faleminderit Mariglen që ishe me ne.
Shumë mirë. Ne do të marrim ndërprerje të shkurtër. Këtu do lëmë me disa prej fotove të ditës. Do të falenderoj Dorin për kontributin sot në studio. Do gjithashtu të kujtoj se aty CNN Zonë Zotrin do të jetë gjatë gjithë ditës duke pasqyruar live dhe nga të gjitha këndet protestën e opozitës dhe gjithçka që do ndodhi sot përpara Kuvendit të Shqipërisë. Mirë, lëmë në shoqërinë e fotove dhe ndërkohë do të ritakojmë sërish së bashku për qëndruar sërish në këtë temë. Jemi rikthyer edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e aty CNN. Tani do të flasim pak për çfarë ka zier në rrjetet sociale Arion Dushi këtu me ne për të na dhënë nga ky po e quaj vakti shishëm tani shikojmë çfarë serviret këtë mëngjes. Patjetër, këtë mëngjes ashtu sikurse që prej orëve të djeshme është folur dhe është transmetuar gjerësisht dorëheqja e deputetëve të opozitës nga parlamenti për të vënë kështu përpara një qëllim që ata kanë kohë që e promovojnë, të ndarë në disa pika është prezantuar një kërkesë që është bërë zyrtarisht parlamenti, por sikurse ju e folet pak më parë, ndoshta kjo nuk është kërkesa zyrtare, por të gjitha këto fletë të firmosura me emër mbi emër do i shkojnë parlamentit specifikisht nga secili prej deputetëve të opozitës. Flasim këtu jo vetëm për Partinë Demokratike, por tani më edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në ekran mund të shihet fare qartë, kjo është fleta e dorëheqjes së Lulzim Xhelal Basha, e keni edhe me firmë poshtë, radhitën ndër të tjera në këtë deklaratë edhe arsyet pse ata janë të detyruar të heqin dorë nga mandati i tyre, një mandat që e rikujtojmë këtu është i zgjedhur nga populli, nuk është edhe nga partia apo ndonjë atribut tjetër që ata kanë në politikë apo në qeverisja ke qeverisje. Këti reagimi i ka shkuar për shtat Ministria e Shtetit, si gjithmonë Elisa Spiropali nuk mund ta humbiste një rast të tillë për të dhënë një përgjigje jo Lulzim Bashës, por dorëheqjes së vet Sali Berishës, ku në një status të saj në rrjetin social Facebook, ministri e shkruar ndër të tjera, do i lutem regjist ta kalojmë pak aty që ta shohim, se kjo është rasti dhe është një nga ato momente që ndoshta nuk do donte kush që ta shihte të realizuar, por e pamundur të ta fshes sidoqoftë ndjesinë jo të keqe që më krijoi kjo fletë dorëzimi e bustit të shërbëtorit të byros politike në këtë datë të shënuar bustesh të rrezuara. Do i rikthehemi pak më vonë busteve, pasi për sa i takon kësaj flete është edhe protesta e sotme, ajo që do të shohim se si do të marrë rrjedhën e ngjarjeve. Vetë ish kryeministri Sali Berisha në rrjetet sociale ka postuar ndër të tjera edhe një mesazh të njërit prej denoncuesve digital të tij nga Vlora, personi ka shkruar që neve na kanë ardhur mesazhe që nesër duhet të paraqitemi që në orën 8 në punë, si rrallë herë për të na mbajtur aty dhe për të kontrolluar që askush prej nesh nuk do të largohet për në protestën e sotme të opozitës. Që në 8 këta në punë? Që në 8 janë të detyruar që të paraqiten në punë dhe ja ku është mesazhi. Ish kryeministri e ka publikuar mesazhi që është dërguar mbrëm të gjithë punëtorëve ka qenë mbrëma, ju kërkojnë ndjes për orarin, nesër do të ketë kontroll nga institucionet që jemi në varësi, kështu që s'duhet ketë vonesa. Në 8
Të gjithë janë prezent, lajmëroni vartësit natën. Ky ishte teksti që ka dërguar denoncuesi digjital të ish kryeministrit Sali Berisha. Për sa i takon protestës së sotme, nuk do ndalemi në ato në vend, por është i njëjti person. Sali Berisha ka postuar një poster që është publikuar në Amerikë tani më, ku shqiptarët atje në nderim të protestës së përkrahësve të opozitës që do dalin sot para parlamentit, do të bëjnë një protestë respektive mbrëmjen e sotme në New York, ku edhe vetë kryeministri shkruhet nesër nga ora 5 deri në 7 para konsullatës së narkoshtetit, e quan ai në New York, për votën e lirë të qytetarëve shqiptar dhe kundër regjimit të kakistokracisë. Nderim dhe mirënjohje diasporës dhe emigracionit shqiptar, shkruan ish kryeministri në rrjetin social Facebook. Do lëm pas këtë gjë, do i rikthehemi tani asaj ditës dhe datës së shënuar të rrëzimit të busteve, sikurse i referoi ministri i Shtetit. Gjatë ditës së dieshme do e kalojmë, ju lutem regjia, ta kalojmë edhe Petrit Vasilin me statusin e tij për të shkuar tek data e dieshme 20 shkurti rrëzimi i diktatorit, ku nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook është vetë kryeministri që solli historinë se çfarë ndodhi ish kryeministri, më falni, se çfarë ndodhi pikërisht në 20 shkurt të 91-shit, ku qindra mijë qytetarë të Tiranës dhe mbar Shqipërisë sot u bashkuan në qytetin Studenti në revoltën më masive dhe më të fuqishme në tërë historinë tonë, të organizuar nga Partia Demokratike. Pikërisht kësaj date i referohet edhe kryetari i tanishëm i Partisë Demokratike Lulzim Basha nëpërmjet një tjetër statusi. Ai thotë që sot, sikurse 28 vite më parë, jemi përballë një sfide të ngjashme. Një regjim antidemokratik, oligarkik, i ardhur në pushtet nga blerja e votave përmes krimit organizuar, po zhbën ëndrrën e shqiptarëve për Shqipërinë, si e gjithë Europa, për të thënë kështu që sot është dita ku kjo qeveri mund të bjerë edhe një tjetër qeveri do ngrihet. Kujtojmë edhe një herë që arsyeja pse të gjithë demokratët, por e gjithë opozita mbar kërkon të heq mandatet është për të ndërtimin e një qeverie tranzitore që do të çojë vendin drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kjo përsa i takon zhvillimeve politike. Do ta mbyllim këtë pjesë përsa i takon lajmeve në rrjetet sociale me një postim të kryetarit të bashkisë Erion Velia, i cili ka bërë të ditur dje tani më në Budapest të Hungarisë do të vendoset edhe një shtatore e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Kryetari i bashkisë ka prezantuar dje planet me artistin që është marrë me ndërtimin e këtij busti, i cili do të vendoset në Budapest. Duarartja Agim Rada, shkruan kryebashkiaku, do të sjellë jetë në këtë vepër në shenjë nderimi për të pasur edhe ne heroin ton në mes të Budapestit. Bukur, mirë. Kaq. Besoj ishim shkurt? Shumë shkurt. Për të lënë kohë protestës? Kishim vërtet, po na duhet pak ritëm sot, duke qenë se dita ka qenë ngarkuar. Mirë, Erion, vërtet faleminderit që ishe me ne. Ndërkohë ne do t'i japim kohë edhe të ftuarit që hynë në studio, pra do të kemi Ergys Mërtirin, por ndërkohë kemi edhe në linjë telefonike Ermal Asimin, pra duam që ta dyzojmë disi këtë intervistë për të parë disa këndvështrime, sidomos lidhur edhe me deklaratën e ndërkombëtarëve, sepse kjo ishte ndoshta si edhe herë të tjera, por ndoshta ne pyesim Ergysin për deklaratën e ndërkombëtarëve, po do ta pyes pak Asimin. Ne kemi Asimin në lidhje direkte? Okej, atëherë Ermal, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Meni. Kënaqësi që të kemi sot mëngjes për një opinion. Një situatë e paprecedent e kanë quajtur të gjithë. Si e shikon ti këtë që është duke ndodhur pikërisht tani pra edhe sot? Për protestën e sotme. Absolutisht. Tani është një protestë dhe është gjë e mirë, sepse është mirë që në fakt njerëzit të protestojnë edhe të shprehin pakënaqësinë e tyre me qeverisjen, pakënaqësi që kanë përshtypjen që ndajmë shumica prej shqiptarëve, pavarësisht se pastaj ditën e votimit fillojnë edhe funksionojnë ligje të tjera të politikës. Është mirë që funksionon, shpresoj që të jetë e pavdhunshme, të jetë bindëse, të jetë mjaftueshmërisht ulëritse si protestë, por jo e dhunshme, sepse pastaj ka probleme të tjera. Mendon që kanë zgjedhur rrugën e duhur? Kjo ka qenë pyetja që kemi pasur sot për publikun ton aty. CNN është djegja e mandateve sipas teje rruga e duhur? Me thënë vërtetën është gjë shumë i fortë. Unë nuk është se jam as kundër as pro. Është një veprim politik i cili bëhet, ka kuptimin e vet të fuqishëm, kuptohet. Unë personalisht nuk më shqetëson si fakt, më duket një armë relativisht normale politike, duke pas parasysh situatën në cilën jemi. Kështu që nga këtë pikpamje nuk jam shumë dakord me
me kritikat që ndërkombëtarët i bëjnë opozitës. Po mendoj që përveç kësaj, betejën më të madhe opozita nuk e ka thjesht me ata që janë pushtet, e ka dhe me vetveten. Ishte mirë që përpara se të shtyhet dhe më tej në betejën politike, për të siguruar besueshmërinë e njerëzve, bëj hapat e nevojshëm. Unë kuptojmë që një pjesë e mirë asaj që është në opozit ka qenë e diskredituar dhe sulmuar nga vetë Partia Demokratike, kam fjalën për LSD-in, dhe nga ana tjetër është vetë PD-ja e cila mbas 2013-s, mbas largimit nga pushteti pikërisht shkak të abuzimeve dhe pakënaqësisë së votuesve, nuk ka bërë asgjë. Praktikisht asnjë antar i saj nuk është shkarkuar, larguar ose sankcionuar nga vetë PD-ja. Domethënë, çështja e besueshmërisë është shumë e rëndësishme sepse pavarësisht se një pjesë e njerëzve mund dhe mendoj që duhet të votojnë duke pasur idenë, duke ndëshkuar në rast të parë ata që janë në pushtet, prapë kjo nuk mjafton. Mendoj që është më e rëndësishme për Shqipërinë që jo thjesht të ndrohet një qeverisje problematike, të vendoset një tjetër qeverisje asaj që mund të jetë po aq problematike, ndoshta edhe më tepër, se Shqipëria ka dhe problem tjetër që duke parë rushin dhe piqet, ose digjet. Është vërtet. Shikon që meqense këta të tjerë kanë vjedhur përpara dhe nuk është një problem se njerëzit durojnë hajde të vjedhim edhe ne akoma më tepër. Normalisht. Nëse si mundon atëherë bashkoju. Jo bindje politik, po. Në fakt, po Ermal. Më fal se nuk dua të Ideja që nuk mjafton vetëm kjo, është e rëndësishme që ne të garantojmë jo thjesht ndëshkimin atij që është në pushtet, po edhe të marrim një lloj garancie që në të ardhmen pushtetit do të jetë më i përgjegjshëm. Qartë. Në fakt, Ermal, si e shikon tani pozitën e Lulzim Bashës si kreun e Partisë Demokratike? Kur hyri në protestë, kur filloi protesta, përpara protestës të tërë ishin paksa skeptik, duke patur parasysh edhe kompromisin që u bë në historinë e Çadrës apo jo. Të gjithë ndoshta nuk mendonin dhe nuk prisnin që si do të shkonte kjo protestë, deri ku do të shkojë opozita sot. Si e shikon në fakt pozicionin e tij në këto momente duke patur parasysh edhe protestën e të shtunës, por edhe asaj çka pritet të ndodhi sot? Sa herë që ka mobilizim, sa herë që ka konflikt, situatë tensioni, roli i liderit përvijohet dhe përforcohet. Andaj mendoj që në një farë mënyrë kjo protestë bëhet edhe pikërisht për këtë lloj qëllimi nga ana e Lulzim Bashës. Pavarësisht pastaj dobisë që ka ajo për Shqipërinë përgjithësi, po. Kështu që në parim në këtë lloj situatash roli i liderit është më i dukshëm dhe përfiton si thua nga mobilizimi, sepse në situata të tilla përçarjet, ndarjet bëhen më të vështira, ose nëse opinioni kundër bëhet më i vështirë, sepse çdo njeri që del kundër pastaj një mobilizimi masiv shikohet me dyshim ose domethënë më thoni edhe si tradhtar në një farë mënyrë. Kështu që roli i liderit në këtë rast e përfiton dhe përforcohet. Tani se si do ta përdori Lulzim Basha këtë lloj bonusi që i jep ky efekt i mobilizimit është tjetër gjë pastaj, po mendoj që gjërat janë në favorin e tij në këtë moment. Ermal, unë duhet të të falenderoj për kohën sot mëngjes. Ermal Hasimia, zonën zotrim, bashkë me ne këtu në A2 CNN tani për të folur pra për ngjarjet e ditës sotme. Faleminderit Ermal që ishet me ne. Ndërkohë ne rikthehemi me të ftuarin në studio, kemi Ergysin që na është bashkuar tani më në studio. Ergys, donim në fakt të ndanim pikërisht edhe një tjetër këndvështrim për të takon opozitës, protestës, po thonin pak më parë për qëndrimin e ndërkombëtarëve. Pra, duke vërtet të prerë të paktën për sa i takon edhe djegjes së mandateve. Pra, duket që janë relativisht kundër, por mos thënë definitivisht kundër në deklaratën që bën, por ndërkohë pam edhe mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ku në mënyrë unanime u vendos që këto mandate të digjen, pra pam edhe atë çka ka firmosur Lulzim Basha, Sali Berisha gjithashtu duket sikur gjëra po bëhen më së konkrete. Si do ta komentojmë këtë fakt, pra qoftë ndryrjen, qoftë pozicionimin e ndërkombëtarëve, pra më së të qartë në pozicionin e tyre dhe vendosmërinë. Po, në fakt unë e prisja që ndërkombëtarët kishin këtë reagim sepse në përgjithësi në vimësi ndërkombëtarët këtë lloj reagimi kanë pasur. Domethënë, sa herë ka pasur bojkot parlamentit, gjithmonë kanë qenë kundër bojkotit parlamentit. Sa herë ka pasur reagime, themi për te mjeteve politike, ndërkombëtarët reagojnë për të çuar politikën në hullit e institucioneve. Megjithatë unë që është një gjë e mirë, që të në sigurisht është gjë e mirë dhe politika. Ata janë konsistent, duhet të them, në reagimin e tyre që qëndrojnë institucion. Parimisht unë kam folur gjithmonë në këtë aspekt, gjithmonë kur ka pasur protesta dhe bojkote që opozita e bën politikën brenda institucioneve, pra ndryshe nga qytetari që del në rrugë dhe proteston dhe mund të thyej edhe me gur, themi xhama kur është i ndinjuar. Politika, pra një parti politike ka mjete institucionale për të kërkuar, themi, gjërat e veta dhe për të bërë pra për të ushtruar politikën. Mirë po, ajo çfarë ndërkombëtarët nuk duan ta pranojnë dhe këtu pastaj ka nevojë për një analizë pse nuk duan ta pranojnë,
është fakti që sot politika në Shqipëri nuk bëhet më nëpër institucione. Sot nuk kemi institucione ku mund të bësh politikë. Sot nuk kemi një parlament funksional, sot nuk kemi institucione të pavarura që duhet ishin, siç janë gjykatat, siç është prokuroria, siç është ne kemi hequr kompetencat e presidentit dhe praktikisht sot kemi një sistem ku një njeri ka pushtetin të bëjë çdo gjë. Dhe nuk ka asnjë pengesë për këtë njeri për t'i frenuar nëse ai do të bëjë keq për shembull, Ky është sistemi që ne kemi ngritur së bashku. Këto janë gjitha së bashku që Partia Demokratike ka qenë instrumentale në ngritjen e këtij sistemi. Sigurisht që por votimin e ndryshimet kushtetuese kanë qenë të frymëzuara nga Sali Berisha bashkë me Edi Ramën kohën kur ata vendosën ta zhveshin presidentin nga gjithçka të japi kryetarit të partisë pushtetin për të vendosur se kush do jetë deputet dhe kush do jetë, sepse kjo shkon edhe për te kaqe. Në PD vendos Basha se kush është dhe kush s'është. Kush nuk e do Basha, nuk është në PD ikën. Pra është e njëjta frymë, siç Rama vendos kush është, kush është. Autoritarizmi, dua të them, është përtej qeverisë, është kudo në jetën politike. Unë dua të them këtë që natyrisht ka pasur për shembull ligji i sotshëm elektoral dhe kushtetuta e cila ndryshoi dy vjet më parë, është bërë në marrëveshje midis dy palëve. Domethënë dy palë donin të rrisnin Natko Berisha dhe Ramën pushtetin. Ne po them është një qenë që ka kafshuar bishtin e vet. Më shumë kushtetuta pararendse është bërë nga Rama, pra domethënë PD-ja i hapi rrugën në Ramës dhe u morën vesh për të bërë një kushtetutë të re. Qëllimi ishte të aneksonin vetëm në atë kohë. Por çështja që ndron këtu që më shumë se sa vetë partitë, të paktën në ligjet aktuale që kemi, këto na i kanë bërë ndërkombëtarët dhe këtë duhet ta pranojmë. Kushtetuta e re, pra kushtetuta që përfshin reformën në drejtësi, është formuluar nga ndërkombëtarët dhe është formuluar me tytën e pistoletës në kokë nga ndërkombëtarët. Po, reforma në drejtësi që shkakton këtë. Jo. Është janë të ndryshimet e para ku ishte Berisha dhe Rama bashkë. Reforma në drejtësi na ka lënë sot pa gjykata. Dhe këtë duhet ta themi. Reforma në drejtësi nuk premton që do ketë gjykatës pa korruptuar, sepse ne po shohim që gjykatës që nuk justifikojnë pasurinë, pra gjëra më elementare kanë hyrë, e kanë kaluar vettingun. Prokuror paktën, ne pam rastin e prokurorit së krimit Donika Prela, po edhe raste të tjera, të cilët e kaluan vettingun, megjithëse nuk e justifikonin dot pasurinë, megjithëse OMN-ja vetë ndërkombëtarët thanë që kjo nuk e kalon vettingun. Pra, ne nuk kemi garanci këtu, domethënë pra u bë gjithë zhurmë dhe ne shohim që futen njerëz me predispozim për qenë të korruptuar, ndërkohë që janë të politizuar, dhe kjo bëhet problematike. Çështja që ndron këtu që kompetencat e presidentit gjithashtu janë zvogluar nga kjo reformë, nga ky ndryshim kushtetues që u bë me mbikëqyrjen e ndërkombëtarëve. Tani edhe presidentin pra kryeministri e vendos, kështu që është pikërisht tani në këto kushte unë them që ndërkombëtarët sillen sikur janë thjesht arbitër dhe po shohin që loja po shkon keq. Jo, janë aktor dhe janë përgjegjës gjithashtu siç janë edhe palët tek ne për gjendjen aktuale. Ata duke pranuar themi qeveri jo legjitime, duke pranuar zgjedhje legjitime, duke pranuar zgjedhje të vjedhura, duke bërë një syqor, një veshur, dhe gjithë këto vite situata ka shkuar këtu. Dhe nuk mundesh ndërkombëtarët sillen sot thonë që ndiqni institucionet, shkonin në institucione, sigur asgjë s'ka ndodhur. Jemi praktikisht një vend ku nuk ka demokraci. E kuptoj. Kjo nuk është demokraci. Pyetja është dua të bëj pak oponencën këtu që ta kemi është e mirë sepse mund ta ndërkombëtarët shkojnë në shtëpi. Marrin mandatin, shkojnë në shtëpi, Donald Duka shkuar në shtëpi, tjerë që kanë shkuar në shtëpi. Po Shqipërinë do ta ndërtojnë shqiptarët. Sigurisht. Sepse nëse ne themi që ndërkombëtarët e kanë fajin, dakor, po ne më së pari do të merrem me pjesën tonë, e cila le të themi për sa i përket biznesit, ekonomisë, politika në Shqipëri ka qenë gjithmonë zvarritse e jetës së gjithë shoqërisë. Domethënë politika është çfarë gjithë shqiptarët pranojnë, na ka mbajtur mbrapa në 30 vjet me konfliktualitetin që mishrohet prap edhe sot. Ndaj unë jam kundër idesë vetëm edhe për pak krenari vetjake, domethënë për të marrjen e përgjegjësive mbi vete që nuk mund të drejtojmë gishtin nga ndërkombëtarët, ndërkohë që jemi vetë duke siç thash. Jam plotësisht dakord me ty. Vendin tonë nuk duhet ta bëjmë të huajt, duhet ta bëjmë vetë dhe fatkeqësisht e kemi shkatëruar vetë. Dhe unë nuk i fajsoj ndërkombëtarët që janë ata themi arsye pse ne jemi këtu. Ata flas janë palë gjithashtu, pra ata janë gjithashtu përgjegjës, kanë pjesën e vetë përgjegjësisë, por sigurisht fatkeqësitë, mënyrat, problemet të këtij vendi ja kemi shkaktuar vetë. Më keq se i kemi bërë vetes keq në këtë vend nuk na ka bërë kusht tjetër. Megjithatë unë i përmend ndërkombëtarët sepse ata reagojnë sikur nuk janë pjesë e problemit. Domethënë në këtë mes kur ndërkombëtarët thonë na japin leksione demokracie, që demokracia vullneti i popullit duhet përcjellën në parlament etj, bla bla bla, gjëra të cilat në gjykimin e nuk ngrenin asnjë pesh. Këtu ndërkombëtarët
sillen sikur nuk janë përgjegjës. Unë gjykoj që ata kanë nevojë të parët, nëse vërtet kërkojnë të ofrojnë klimë në dur politike, të marrin përgjegjësitë mbi supe, të marrin përgjegjësitë kur gjëra shkojnë keq. Unë shoh që sidomos BE-ja, domethënë, gjithçka e bën në mënyrë burokratike, në mënyrë të ftohtë, ti di ç'është burokracia dhe çfarë lloj aparati i interesuar ndaj humanes dhe drejtës është. Ata shohin që si ti shmangin problemet nga mandati që unë kam në këtë karrike. Nuk ka asnjë plan afatgjat, asnjë interes që gjërat ecin në rrugën e dur, por mjafton të mbajmë nivelin e tensionit. Meqense jemi këtu tek deklarata, sepse sapo vjen një deklaratë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat nxisin të gjithë pjesëmarrësit në protestën e sotme që të ushtrojnë paqësisht të drejtën e tyre për të mbledhur dhe të refuzojnë dhunën, si dhe ju bëjnë thirrje qeverisë dhe forcave të sigurisë që të tregojnë të përmbajtura. Pra kjo është Në fund fare drejta e protestës është e panegociueshme, totalisht e kanë gjithë qytetarët, e rëndësishme është mos ketë dhunën e shkatërrim të panevojshëm. Mirë. Patjetër që po, domethënë dhuna është gjithmonë e tepërt. Megjithatë, më duket në rastin konkret duhet të ketë një qendrim politik, sepse në fund fare kur qytetarët dalin dhe reagojnë dhe ti thua dalin me të drejtë, mua më duket se, domethënë, shumë e tepërt thuash të mbrosh të drejtën e tyre për të protestuar. Ka nevojë të prononcohesh, ora kanë të drejta në këtë që kërkojnë fillimisht. Dhe ne nuk shohim që politika ta bëjë këtë. Ndërkombëtarët, nëse vërtet duhet të jenë arbitër të mirë, duhet që të ruajnë pikë parë rregullat e lojës. Unë gjykoj që rregullat e lojës janë shkatruar në këtë vend. Nuk ka rregulla lojë ku opozita të ketë vërtet mundësinë që ta bëjë opozitën në mënyrën e duhur. Ky nuk është parlament, institucionet nuk janë institucione, gjykatat nuk janë, këtu kemi krim të organizuar, të lidhur me politikën dhe kemi prokurori që nuk vepron. Dhe kemi ndërkombëtarë që nuk reagojnë. Dhe kemi një kryeminist i cili zgjedh prokurorin me duart e veta, megjithëse është i akuzuar për pjesëmarrje në krim të akuzuar, në krim të organizuar qeveria e tij, dhe ndërkombëtarët prapë nuk reagojnë. Pra, ata kanë qenë pjesë edhe që akuzat këtu kanë fluturuar kaq shumë gjatë gjithë kohës saqë një dokumente ka akuzuar në Shqipëri nuk ma gjen. Dikush ka vjedh Floririn, dikush ka vrarë, dikush është pjesë e krimit të organizuar. E gjithë politika shqiptare është totalisht e njollosur. Unë nuk marr për bazë faktin se njëri lëshon një akuzë, sepse ai që lëshon një akuzë përgjigjet për akuzën e vet. Por ka dosje këtu. Më lejoni të bëjmë tani arbitrin dhe rolin ndërkombëtarit, sepse më thonë që duhet ta mbyllim se jemi. Pse mos ta bësh si ndërkombëtar. Jo, absolutisht, jemi pritur gjithmonë. Mirë, do ta mbyllim vërtet sepse siç thamë është do të jetë një ditë shumë e ngjeshur dhe ne do të transmetojmë në televizionin aty CNN live protestën në çdo moment, ndërkohë gazetarët po bëjnë gati, janë pajisur natyrisht jo vetëm me mikrofon dhe me kamera, por me sa duket edhe me maskat kundër gaz, sepse me sa duket e tillë është do jetë situata gjithsesi. Mirë, vazhdoni qëndroni me aty CNN për të qenë të informuar në çdo moment dhe natyrisht do të takojmë sërish së bashku nesër për të bërë ndoshta edhe një përmbledhje gjithë kësaj që pritet të ndodhë përpara kuvendit, pra në protestën e opozitës. Ditë të mbarë deri shihemi sërish së bashku nesër. Ciao.